Kokën lovë, falë, po shembjen konë, 4 muaj. Edhe ju një lovë, shikus të ndërora di, dhe balë mirë që ja ku futë po shembë për marak. Jo, që kisha nevoj për po shembë. Po, hajtë për këshyri shapë bohët i herë. A ju kanë lovë me emisioni kësi të kojët, të ishti në gjynaj, që ja kanë vërën njonit 4 baba prej herë, që ja kanë kallë me benzinë, që ishë... Ata qërë që shë ka thrathtua e në pem, burri më grune, e një knash me si emisione po. Edhe na kena me boqësi. Visa desha ato shika që kanë marrë më safir. Një minut. 635 emisioni filloj sezon i ri, shikus të ndërruar të emisioni të Oksigen dhe Klan Kosova. O, për herë. A, jenë gëzu, po normal. Cilën ka cilës prapë në shpiktu. Shpiton, po pra, këtu bojmë shka dojmë. Tjetër, Ilberi është ma mirë. Ilber Aslanaj, shokë jo një dashtën, e ka kalu me sukses një operacion prej 8 orë gjysë, të pështë, edhe ma ka të nërë botash. Për të mi falëndorën e me në të Ilberit, komplet stafin e QKUK-s. U takove me mjekët e Ilberi që e kanë operu, thash am një emna, tha ju krejt, pra amëno që fa modestije. Tha jo, krejt krejt stafin. Kështu që në kardiokirurgji atje, krejt stafi, jo vish për Ilberin, po qëfar pune, po bëshin ata djem e ato qika aty, me roga normal, simpatike, dvogla, mikroskopike, po për mu dhe që ata e në patriot, policia jo në patriot, që vazhdojnë pasigurime, pasen e mi mbrojten, pa kjën me të patriotin këtë dhamë. Kështu që ne me në të Ilberit dhe gjithë pacientve të Kosovës, bravo, QKUK. Yes. Ilberin në këthejet së shpeti se duhet me pushu një animu i ditur. Një thash, doktor, këtë që 30 vjetë para pushim, se edhe i mujë këmë me pushu. Por, ato a kemi muzë. Na vjen, na përcil nga shtëpia, Ilberit ashtë është tukesh edhe të mshajt betë me vitë, pusguzo për grusë. Falim dhe rritë shumë. Një janëri po vjen, për dijet shka ndodhë me një janër, Arben? Vitiri, dita para vitit të ri. Pini njështë që thonë, doj me ike rinia e krejt, se s'kanë fajs jenë lodhë me shefat këtu ujtë, se shpirtin ju nëzërën shefat në Kosovë. Rogat edhe të vogla, edhe ju vanojnë, edhe i thonë për të mojnë me bukë. A i përvejt janë e të cilë me kjera 600 milionerëve, a pëndorit edhe këty për të mojnë me bukë, më smokonën të i të sofë. Komplet klap rinia në Gjermënia, Austrisë, Zvicër, Fransë, ku ta dim në atje. Por, më skujtoni që pështoni ju, rinia punëtor të Kosovës. E kanë gjithin biznismenet të Kosovës. Edhe këta komplet përvi këshin në Gjermëni edhe këta. A di pse, a petë kanë mjë marë në punë, a petë në Gjermëni, e në punë, te që tatë këtuit, a tje keni me përnu, a petë me rogat vogla. Kështu që me stikë një pa diaba. Marej, qëtër s'kisha folë, dishka mësafir, kanë mi thirë, thash mësafir vetë me veti. Si me këndë diskuton, si nuk i zjetë besë kërkuj, krejtë e kanë një interes, firma këto, firma ato. Në të këshë mboni të cilë, një minut. Në emër të gjithë politikanëve të Kosovës, qeverisë dhe opozites, bëllë që ja paske njësë emisionit, hety politikanë. Së përgëzohën që pjanisë, se ingucim. Shka hety? Ty edhe ma ty, edhe atyre, shojnë, se tutën ta servila. Ku kështë të folë, bre? Një video e kena për Valbonit. Orna? Një video e kena. E, Valboni ku omre? Tha shkuru zbukuru Valboni kështu, kja ku ka, kja qika. Hajta shojnë video në Valbonit. Përshëndetje, Besim. Ju, uroj sezonin e ri të oksigenit. Amër menja që zavënsimi ka ardhë edhe unë jëmë prapë në Japani për Tokios për e mërona, kështu që veç më një uru se nuk kam shumë ko se dhe të shkaj me një koncert me një familjar timin të cilin e kom këtu të jedin për cilin familjar se e ki përmend me një poezi, kështu që fotoja e ati familjarit do t'ju vjen së shpejti. Faleminderit. Mashallah, që e djoli Valbonit. Valbonit që sa vite e shkonin një Japonia. O, qika djoli? E qiti më në fërë. E qitit, po, s'pun pjefshese. S'pun pjefshese që qika gorë, që i nalë po bëzvet.
Valboni përshkon këshin e për koncertën në Japoni, normal, me Filharmoninë e Kosovës, kjo pjesa tjetër është kuadër të humorit që e ngusin Valbonin, se a i qëtu më nëzishu martu për John Femna atje në Japoni. Valbon, love ki për facioni Kosovën, që është dini ju? Me s'kofshin, me qenë artistat dhe sportistat, sa për neve tjerve, s'ka gjo. Falim derit, të mësafiri, kesh të thonë, e me novat me veti, një njëri neutral, një njëri që krejt jetën ka punu. Ka punu i pa nështrushëm, i pa varën, jo indikushëm, i thëmë bëne këto, bëne ato, së qështu s'lodhët, ka qëllu njëri. Edhe, për mja rritë, edhe me te i vlerën, ka bo dokumentar për Bekim Femiun, të cilin krejt bota një, e njohëm edhe na, po bota e vlerësën, na Kosova, i din që shimi na. Edhe, u ardhë prej Prizrenit, bëso, sonte, është qëtu në publik, u ardhë me dy vajzat e vetë edhe me njipin e vetë, edhe kemi bisedu për qef, për Bekim Femiun, për gazetarin, është me përvoj 40 vjeqare, autori shumë librave, kemi me shetit sonte bised për qef, si zakonisht në oksigen, pa u tut pi askujt, vish një të shpi vetësht, se pi kërkuj s'ki në shumë nevoj mu tut në oksigen, folja ato që e njën, është emision freestyle, i lirë, i pandikushëm, i pandikuar, dhe do t'jetë kur indikushëm nga askush, sepse një rrugë nga kena që se zgjedhim kur, ajo është në nështërimi dhe dërzimi dhe servilizmi, shkojnë to paket, një rrugë është krejt, ato na nuk e zgjedhim, e bojmë mision që shdojmë na. Për Shqipi Marë, zëtri, Fari, Musliu, është qëtu për Shqipi Marë. Hajde, Fari, falim dhe që na ke orë. Mision gjeta. Falim dhe shumë. Mas 10 vitesh për të akumë. Mas 10 vitesh. Plot. Unë e mu pëmdo këtë tu të imi të i nëmru vitet si... Unë i nëmruj se... Pas e erë son, para e erë son. Pa ja provën fundit. Ja, kujtë qëllit fund? Fundit shekullit. A, fundit shekullit, po. Urdo, Fari, falim dhe shumë. A të kena lorë në prej sot se nata e par e filimit të sezonit shkon... pak si të i lypë kablat anë e të këne, por kalu mja. Ta shifari, para se me hinë biset, une e pashë në për televizionet do farë palë, ta bënë me ndërhyjë me humorë, une halë pa u kyqin ty, se e pashë aty që ma kanë qitë ta, shkobre një unë i mbërbani, dhe në kanëllë që aty me taksi një palë që asi Kanada gusa, që shkenë ato. Jo, thërë Ministrit Infrastrukturës, të ju ama numër në asë edukues fush Kosovë. Fa blej falc, një minut, fari, e po është një zaves minister, shakjaj, që ku ma kanë pru. Që një shikusë ndërruar? Falc. Që? Klap? Që? Nuk shumë të kanë dhe gusë, po është Wallenstein. Që? Pa? Që një një zinë gjirejt kanë zënë, që o falc? Që? Nuk o falc, është gjysë falc, gjysë originalë. Lovë, pideshë se po kanë zetë, shesh. A po që është tha, ju ma tha, së kom leni 1800, 100, në fush Kosova, një de? Se pishon në fush Kosova, në këshë me sa në falcë, hajde kresh që të njehëm edhe pak, që është i kusë të ndërruar, kanë dhe kemi sponsor? Që është i kusë të ndërruar? Interex, rjeti me i madhi marketeve, rjet zotni i marketeve, malë sa dush, qmimet për toke, dush mu ullë poshtë bikëshyrë, se lirë. Pse? Se dojnë me punu me nere me njerëzi. Me fitu ka pak, po edhe të harmonizu me krizën në Kosovë. Bravo Interex, ekstra mirë, ekstra lirë. Falim dhe, shumë Interex. Kresh, s'pe kalzej për ty, shë a kishe bo me flokë. Jabe se s'pe kalzej. I kish mjëllë flokë, njohë një kamerman. Fari? Po, e? Që e Fari e 75 vjeqara, po Fari? Që aty diku? Pa mjëllë, pa kur gjohë. Ma delave jo për njek një modën. Po dhe në më bo si tjerët. Ehej. Jo në problemi. Më shkohemi mjëllë busteqet, tha... Që shkema 2 euro kimja, po të ish? Po. Shtrajtën më do këpare. Si të tlerit, apo diku i tjetër? Ja, ja, jo, jo, jo. Pse? Jo, pa, jo. Të mdoja, la. Busteqet, hepe. Oshtë mod me imetu di kenin. Po, dhe ku dalë me folë me lullë. Ja. Fari, falimdejt shumë dhe njëhe miset lirë për qef, je gazetar me përvoj edhe unë e presë sonë të prejteje që gjatë bisedes edhe me mgjujtë ne kritika në e sana. Mos për të proj, bre. Të proj? Po për edhënohon njerëzit me kritika. Kush për edhënohon, bre? Këtë Kosovarët. Shka për thojnë, kanë për kritikon? Po të mbesh për kritikon të i bre, kur rrësë për tjetër. Politikan ta? Jënë politikan, për të tjerët. Analisa si të mos.
Pse, e hi luft, ma analista? Unë e lufta? Po thamë? Jo, luft, jo. Unë e luft, po, e kurse, s'ko marrë. Me shka lufton? Me lops, me goj. E analisat me shka? Analisat? Për banalizëm. A, do më thonë, ja, lufta aftoft. E farim u sliut me analista, ta këshim pas i lbej. Sigurusia e... Edhe Amerika në atë vakt. Ashtu. Në kohën e Hrushqovit edhe Kennedyt. Në një farë mënyre. Në një farë mënyre. Okej. Kthejmë avon edhe të gazetaria, se shumë interesim e ndime tuja për gazetarin, edhe për gjithë shka. Për gjithë shka. Në alim të majmove, të Bekim Femiu. Po. A më janis me pytjen, klishe, ka kë përkushtim për Bekimin? Me pytjen pëllon. Apo qysh, pse? Pse? Pse mirë, shumë mirë, që s'paku është një shqiptar që mirët me krijimtarinë e Bekim Femiut, po pse bashti? Pse bashune? Po. Po me që nuk kom mërë në institucionet, atëherë dikur duhet mu sakrifikuën. Shumë bukur, shumë me fatë jemi që mirë është të Bekimin. Unë kom disa arsye. Mos pari, fjallën për një vlerë të madhe. Dikur së të tjo komptare, po në thëmë dërkomptare. Po. Me prijarë dhe komptare. E dyta, thjesht gazetarë, ta njohësh njerin, të mos kesh asë një intervjisë gjatë punës tënde, dhe mos të punërë diçka për te, është jo me katë, po krim. E treta, është përgjësia ime intelektuale, dhe katërta është ana etike profesionale. Pra, këto kanë qenë disa elemente, pa përsi që me Bekimin kom pas apërsi, po mos ti kështë pas të oblera, apërsia nuk kështë e blete. Une, apërsi me pikë kape, po me bo ma vetë, po me punu në dishka konkrete jo. Ma shumë të ka tërhek vlerat e Bekimit, apo anashkalimi që ju ka bo Bekimit për i Kosovës? Oshtë vlera, oshtë Bekimi si njeri, si intelektual, me karaktere, me kode shumë të repta njerëzore, profesionale. Këto janë. Në Kosovë, për shemëll, ka pas do prej komandantëve kanë pas qef më najtë me ta, do nuk ka kanë dosh të heqë, do si bunë, për shemëll, atë në parlament se respektune. Si i shëhti këto, për i qëfar këndishë? Po e mirë, njërës kanë drejtë dhe mos me dashtë dhe mos u pëjtu dhe me kundështu, me kritikue, mirë, po problem njërës se të kënjenë Kosovë, për në përgjësi hapsinë shqiptare, ma te për ju referohën e tashet thëmëve, shpifjeve, trillimeve, etiketimeve, e nuk merën me gjërat konkrete. Nuk merën me faktët. Pra, mund është Bekimit t'ja shurë për të madhe, shumë gjëra, më përna. Mirë, për nuk mund është t'ja shurë për të madhe se ka qenë aktor i formate shumë të madhe nërkomtarë. Që nuk e ka arritur asë një shqiptarë tjetër. Si, do mos e në atë kohë, kur blokë u lindorë... Edhe në atë kohë, për në këtë kohë. Po, edhe sot. Do mos në atë kohë ka qenë 5 herë maftirë. Edhe pse sot shose disa ytë muzikës, pritën nga ministrat, kryeministrat, prezidentet... Po, Rita Orën që e pritën. Nuk e di që në është e vetë. Jo, në e di për të kalë zëjë. Po, nuk e kom të gjohë kur se njofë. Rita Orën, këngëtare. Së është e Gjakovës? Që kjetë drejtë. Pejone është. A pejone, Rita? Urno? Sa qiu? Pejone, jone? Pejone. Atërë pasë më gabu unë. Rita, orën e preten me Albin, me Vjos, Ken, ka flakrohen. Edhe qesat e Prishtinës. A jadhan qelë? A një rritës nash qelë. Jo, bëti kuj qeta jadhan qelë. Po, po, po. Pa, që më ka të rola. E shka këtë keshemi për i të rriten? E tash po të regojnë dishka tja se Bekimin kush për e utheshve asë në kohën e komunizmit, asë pas komunizmit, nuk e kanë pritur, nuk e kanë takuar, nuk e kanë shpërblyur, për pos bitit 70-a kryetari i rinisë Prishtinës në vëtë ka qenë, aj Hasani, Hasani, dhe dy takimi ka pas me Ibrahim Rugovën, bitit e 90-a. Po takimet e ka pas jo zyrtare, takime private. Po du me thonë se në atë kohë edhe pse populli Bekimin e ka vlerësu te për shumë, e ka dasht, e ka qëmuar. Tyre në aktorit e ka pas? Po jepet në ftyrë në aktorit, ka pas... Ja, ka, normal. Gjithë shka të aktorit ka pas aje. Pa. Aje ka qenë të shka e veçant, kuptimin profesional, kuptimin perfekcionist, kuptimin e ndërgjerit dhe përgjërsis për punën që i bonë, më të ne. Edhe burimi është të sa dush. Po, burimi është... Shokri vërteta, po. Po, arët për Kent. Për ty. Për mu... Si ti kënajt me ta. Po, kam net, po, ne edhe kemi pas replika, kemi pas jo përplasje, po, mos pajtime, për qështje ndryshme, sepse Bekimi
ka qeni erudit, ka qeni enciklopedie gjallë. Apo? Bekimi e ka njohur komplet letërsin shqiptare, nuk kalon shkrimtar po lezuar të Kosovë dhe Shqipëriz. Bekimi e ka njohur e pikën shqiptare si asni ekspert i gjunë Shqipe. Por me Bekimin ke pas që këtë bisedosh, Bekimi e ka njohur edhe letërsin botrore. Detaje. Bje fjara i dori Bekimi ka qënë Cvajgu. Shtevan Cvajg. I cili ndoshta e ka kopju edhe në mënyrën e vdekjes Cvajgu. Se Cvajgu bashkë me bashkëshorten e vetë kanë bombe të vrasje. Apo suicid. Dhe ka pas ndikim. Kuptoni, ka pas ndikim. Cvajgu të Bekimi? Me siguri, po. Literatura Cvajgut, se Cvajgu e ka bërë atë në momentin kur nuk ka mujtë të duroj atë nëse që ka pëndodhë në Evropë. Gjatutët i botërore, dhe e shesë e Evropa, si e ka menduaraj dhe sa ka kontribuaraj, nuk është ajo Evropë, dhe e përfundon jetën, ashtu si e përfundon bashkë me grune vetë. Bekime se ka bo me grune, atë e ka bo vetën. Pra, ja ka vletë që e morë me Bekimin, edhe ka qenë, jo aksidentarisht mirë, po ka qenë me qëllim të saktu, për asyri se vitet e 90-ta, pa të kërkur nga Bekimi të bëjë një liber për te në formë bisede. Mirë pa ishte i prerë, ta unë e kom krye kujtimet e mija dhe nuk kom qka. Kujtimet e vete ka krye vitin 89, me 23 gusht e ka përfundue dy pjesë e librit e shkëllqyshme dhe të mërshme. On që liber fantastik, ndoshta on që unikal në, jo vetë në afsirën shqiptare, po në balkanike dhe evropiane, për nga përmbajtja dhe për nga përshkrimet, për nga stili shkruarit, sidomos pjesa parë është shumë e veçantë, sepse ja kushton fëminis dhe rinis vetë në... Kalin Sarajeva, po? Kalin Sarajev. Po është rritë? Pas Sarajeva, 3 vjetë ka jetu në Sarajev, 2 vjetë në Shkodër, dhe pas Shkodës ka në prezident, prezident e ka vërdu jetën dherë vitin 56, kur ka shmu studimin në Beograd. Pra, ja kushton asaj periude, dhe aj liber është otë për Prizrenin, që kusht ka mujtë me shrutën sot. Dhe karakteristikat e librit është gjuha e përdorur, se Bekimi e shkruan gjuhën të folurit Prizrenit. Stilinit folurit Prizrenit. Akcentin e Prizrenit. Kupton, e pra, kjo është e veçanta atë librit, se nuk ka pranuar kurse si që e librit e modifikohet i përshtatët gjuhës standarde Shqipe, nuk ka pranur. Dhe atë liber, Bekimi e shumë intereson se të njëtën ko e ka bo dëshkrimi sërbisht dhe i ka përkëtu e vetë. E ka bo sërbisht dhe i ka përkëtu e vetë. Dhe atë liber, Bekimi e ka përfundu për 6 javë. 400 faqe material liber për 6 javë mi punu. A, gjinë dhe taj liber një për liberi? Oshtë botu e liber në Shqip të dy vëllimet, mirë për nuk ka asat di une. Në sërbisht të ajë liber ka përjetu 15 botime vëllimi parë dhe vëllimi dytë. Me tirajsh të madhë, me siguria. Po, po, tirajsh, si siri tirajsh kërët në 10.000 kopje gati. Dhe tash është të ribotue nga një botu siri të dy vëllimet dhe është në shqitjet madhë, është një. Se përmbajtja e ti është mahnitëse, përmbajtja e ti është mahnitëse, kërkenë se nuk e lenë të qetë, kur të nëmenizuat liber ti nuk ndalësh. Pra, të është kjojnë problemi. Pra ndaj, këto kanë qenë dhe e filloha punën të monografia, që e këtu e keti, ta këmë brunë si dhurat, me që dhe ka originë Pijakovës. Po pra, po, për rritën po e sta Pijakovës, ta këtu së pëngon që Pijakovës Bekimi. Ja, e mu së pëngon. Vëj, hegore. Farim Muslihu. Kjo në botimi i dytë. Mësafiron, Bekim Femiu, Odiseu i Kosovës. Botimi i dytë i plësuar, dhe në këtë libër kam punuar plot 5 vjetë. Zotit Besim Dina, me siguri, në shenjë të kujtimit të aktorit të madhë. Është monografi nga Farim Muslihu. Falinderoj shumë për këtë dhuratë të çmuar. Respekt. Farë bëja dhe ku ka kualitativ. Sot më ranë dorë dhe libri tjetër, një libërth i bogën, që i kushtohet jetës dhe veprës Bekimit në formë më të shkurtë. Jetë e Bekimit shkurtë. Kush është që të autor? Autor, jem une, Farim Muslihu. Që më shfar pune? Por Albasi i Tiranës Arbatus. Që shfar pune
mësafiri joni dashur. Dhe sot ma solën këtë. Po po kem që atë në Tupi Kafe në Fishop, kur i soli librat Bekim Femiu, e ilustruar këtu me fotografime, me pisatime, me... Këto e në ilustrime dhe i kushtohet kryesisht të nxënësve të shkollës fillore dhe të mesme, por ky libër është për të rriturit, me që fjalën është për jetën e Bekimit prej lindjes deri në amshim. Pra Farimos Leo autor. Por më shkurt, po patjetër. Patjetër. Si çfarë pune, Farin thash unë 75 vjeçar, gjithë kënd entuziazëm. E tash, e kemi edhe tjetër. 75 ajo, ajo mirë. E 3 muaj. Se thash Janisa që tri herë pives nuk vi pranon, thash më sosh të femën e femna ti dhënë një vetë sa vjeqe. Gusht të torë të torë, ta më 3 muaj. 75 e 3 muaj, që kur do një me punu shiku së ndëruar. Po punat mën. Po pra, punat mën. Po më pysin njërë dhe pse nuk po plakësh, ku kia ta të farë yrnekon, me të rego. Unë për thamë, po mërë punoni se... Kush e do punën gjenë zgjidhje, kush se do gjenë arsy. Kras kësaj produkti kësaj punës është edhe filmin dokumentar, Bekim Femiu. Që tash ishte pak ditë më parë. Me këtë titull Bekim Femiu. Edhe në film kemi punu gati 4 vjetë, apo dhe ma të tepër qërë se ka fillu iniciativa për filmin. Edhe aty unë jam skenarist. Regisor është prap një vendasimi dhe i Gjakovës, Gjakovar. Apo? Dhe producent janë kompanija nga Tirana. Pra... A kemi me mujtë mi pa atë film na? Po atë film, kush ka dashtë atë film, ka mujtë me pa me 16 nëntorë këtu në ABC në Prishtinë, është qfaq, premjera, ka qenë i premjera në Prizrenë dhe në Tirana. A ka me qenë për krejtë kinema të Kosovës? Ma vonë. Ma vonë. Masi ta përfundim disa procedura tjera, pas premjerave, pas shfaqeve në festivalet e ndryshme ndërkomtare, atyre shkon në shfaqe të regullta në për festivale, në për kinema të Kosovës, të Serbis, të shteteve Jugoslave dhe Shqipërisë, kështu më ratë. Trajler i më dukë shumë dinamik, shumë interesant, atyre pash Enver Petrovci, pash Timo Floko, Foli, Roza Lagnosti, Ka mjaft janë 22 pjesë marës në që flasim për Bekimin, të fillu për i bashkësorës ti, vlaut të ndjerit arsimit, dhe kështu me ratë nga Kosova, nga Serbia, nga Shqipëria, në 4 shtetë dhe nga Italia, dhe nga Kroasia. Aty për herët parë e paraqesim shtepin e lindjes Bekimit në Sarajevë, që është bukure rënume e shtepia në të në. Dhe prezentohet, pra, filmi nuk ka narracion, ka flasin miqë të Bekimit, familjarët e Bekimit, shokët e Bekimit. Ta mund dokumentar klasik. Aktorët që kanë lidhur me Bekimin, regjisorët që kanë vërtetuar me Bekimin, si të vendit dhe të jashtmit, dhe dokumentar klasik, po, jo i lehtë me thonë drejtën, për mund ka qenë një risi, një 3 vjetë kam refuzuar të shruaj skenarin, se disha, e dirë që kam skenari, po me shru skenar për këtë film dokumentar ishte pak problem. Dhe sidomos e dija se të shrush skenar, se të bësh film për Bekimin e shumë problem, sepse fjallë o për një figur grandioze, i cili nuk ka pranu kompromise për nëse diçka nuk është e sukseshme, nëse nuk ka cilësore. Kur qysh jo, a? Nuk ka pranu kur faj kompromise pa cilësi. Cilësia ka qenë plan të parë për te. Ma dje janë disa raste kuaj reagon, kuaj nuk ka pranuar bje fjala të gjiroj për francezës, shka ku i regjisorve, karakterit regjisorve dhe të aktorve, mirë pa e ka pas një stil të punës të Amerikanëve, ku regjisori i jef të drejt shumë të madhe aktorve. Dhe Bekimi gjithë monë e skenar ka bo ndryshime gjithë punës, mirë për ndryshime që ja kanë pranuar. Dhe regjia që ja ka pranuar. Po, ose është një rast tjetër shumë karakteristikë është gjithë përgatitjes për gjërimin e serialit televiziv Odiseu. Gjithë shminkës përgatitjes tyros. Ata kanë qenë ekspert që kanë përgatit. Ky, kërë ka pa vetën, pas që së shpajtu edhe, ka hekate. Jënë shment ata ekspert që ka pëndodhë,
Këj thotë regjisorit në fartë, da ka mos i 5 minuta, unë e vetë në bo. Mja, mi përshtatë që shë ka një kërë rolin. Dhe aje bërtet e ka bo për 5 minuta e përgjedi këtyrë në vetë dhe bërë ashtu si shtu, si shka qenë Odiseu. Pra. Dhe kjo është një, është originabile, e kemi gjetë në dhe pjesën e inqëzimit filmik, pasaj pjesë aty, si e bërë atë. Pra, këtu është ajo përkushtimi ti, ajo përgjësia ti, për punë, sepse gjithë shka ka punu me zelë, me zelën përgjësi më të mojë. A të lunë me Irena Papasa, po? Me Irena Papasa. Brigitte Bardot, për të ka ndash bekimin, e ka ndash se Brigitte Bardot së lunë, dhe vësja kru që i ka të basti. Një patëkirësi e këti filmin ndoshta, që nuk është realizuar 100% nga jo që kom planifikue, shkaku që objektive, sepse në list ka qenë dhe Irena Papas, ka qenë Claudia Cardinale, ka qenë dhe Candice Bergen, cilat i qenë y botror. Anita Ekberg dhe ka dashtë, shumë Ekberg. Po, bekimin. Kjo është Candice Bergen, Candice është Amerikane, mirë po nuk patën faqë se Irena Papas ishte smund 5 vjetë dhe pa levishme dhe vdish vitin e kaluar. Nuk ishte një lidhe me folje e pare. Claudia Cardinale dhe jo ka pas, si që kishtë ka qenë diçka jo në regull, kurse zonja Candice, në bërtet, menageri sa e kërkoni shumë bukur të madhe për një intervistu që hoqëm dorë se nuk ishe mjetë. Dhe një problem tjetër, me cinimi balfaquar e onë mjetët materiale për filmin, e kemi punuar në Moskuj, me vullnet madhë, me dëshit madhe, dhe këte vit, krahas punës tjetër, kurora ma madhe ose dhurata ma madhe për moshtë realizimi i filmit, që ka qenë dëshirimi, ja qysh në korë, dhe sa punoja në monografi. Shpresoj me ma shpresa, me që këj film e prezenton bekimin, jën total në plot. Sepse për bekimit plasish, valësi është bukur punë e madhe, monografia ka ma shumë të dhona, por e paraqet në mënyrë shumë ma të shkurt, prej linët dhe në vdekje, por me ma shpresa se do të prezentojmë në një formë matë përbajsore, në një total matë, me që kemi mjaftë material të gjiruar, dhe me ndojmë të përgjadisim një serial televiziv për 5 apo 6 epizodave. Filmi për momentin në 66 minuta dhe shkon në 4 gjuhë. Në 4 gjuhë? 4 gjuhë shqipë, shqip, sërbisht, italisht dhe gjuhë në angleze. Do të ketë premierin edhe në Romë dhe në New York, me që edhe përse në mërë të shtetë e bashkuarët e Amerikës, në kanë kërkur që në Boston, në Detroit dhe në disa shtete të bojmë premierën atje, po përshka që objektive, pra mungesa e mjetëve materiale, kemi shumë problem. E kemi problem bile me shku me bë premierën me mbajtë edhe në Shkup, apo në Tetov, apo dhe në qytetë e tjera të Kosovës. Dhe i tash kërkush që ka mbështet materialisht? Fatkeqësisht jo. Shteti jo që jo, qeveria jo? Shteti kursësi, asë qeveria, asë ministria. Qa thojnë? Madje ministria në ka refuzuar dyherë, dhe në njëtën kohë ka finansuar, jo, kjo ministri, qendra kinematografike i Kosovës, vitin 19 dhe vitin 20, kanë finansuar 4 filmat huj me nga 60.000 euro, si cili film. E neve nuk e më pasë mundësimin edhe. Arsytimi? 20.000 euro. Se jo? Pa e, qka pa dionë? E dine, dina, të shkru një arsytim? Jo, nuk e më marë arsytim. Unë kam kërkuar arsytimi, nuk e më marë arsytim. E së qeveria sotit? Qeveria sotit, ja ka lidhë komët vetë vetës. Në një parë mënyre. Me shka? Me lastëk. Lastëk, po e hapë, po e qërtu e mërë. Mirë, mirë. Lastëk e ta mundësallë, në dhe mi hapë. Po është nuk e një forta, e lastëk e së mund mi hapë. Jo, përse e të lëtë ta, po. Kështu që ata... Shka thalë ata që kështu ka lirë kompënë? Mbënuar me pengesat ligjore, gjojnë se qeveria nuk ka drejtë në marë vendin, po sa që më duhet me shku në konkurs apo në ftesat e Ministrisë Kulturës. Për festivali ka ndonë 300.000 euro, klap.
Po mirë dhe i kalon. Për me bo tri mramje muzikore. Për festivalin... Më të shkita shme forë për festivalin, ose mund me forë tash për festivalin. Po, më shka ndush që aty e më kone dhone. Po, e ke qenë aty, po edhe ti është dashme thonë se aj festival ka mund me qenë vetëm vazhdimësia akordeve të Kosovës. Po, thonë në aty, në format të ndryshme. Kurse si me dalë drejtori i festivalit, edhe me thonë se akordeve të Kosovës kanë qenë festival Jugoslav, se Kosova ka jetu në Jugoslavi. Kusë ka thonë, bërbla? A kërizu intervjisin, drejtori. Ku më rejo, pas di që kush ollodhë, pa ti intervjisë unë rrisha në backstage atë kur të mu tek këtë dilësha s'ket? Intervjisën po ta e ka thune. Jo, në pa t'kallëzishë. Edi Krasta. Unë e përmena thash në njërin nga festivalet që në bajt dikur në Kosovë që kallëzove një njëri me Ylberin, këndë e përmena atë, Bakija Sharin dhe Rizat të Lakot. Kom përsel, që ka përmena ti, po, po. Që atë e përmena me qëllim se i pengoj këtë gjithë që pëthuat festivali i parë, thësh, jo pëtë sa, ka pas festivali së gjallë e lakon, të një herë. Ka qenë një festival tjetër më dhëtë, po sa korë, edhe o Karina ka qenë. Ka pas platë, po problemi ke, pëse aty i dhanë 300.000 të ju, jo, kur gjo, i dhatë një shepile. Salat është demoluat, ashtu që unë amirë është, parët janë gjujtë, se ka parë për diken, për diken s'ka parë. Ndoshtë unë jam pengesa kryesore, pse këte pe bon parimus të ju? Pse ti më konë penges? Që unë për veti për dipë se më penges? Se unë i nguci, këta dhe mu se mdoj, na se ma ka shkruem një që më konë atë. Ti i nguci, për ti nuk t'i dhe njohon. Ka mu më njohon se unë i nguci seriosisht. A unë i nguci ma hajgore, a? E ti ma hajgore. Dhe me kulli se kom prejba, ti i ki prejba. Se ndin, por, se ndin. E ndin, po bunë kështë s Ashtu me ndoj, se kom argumente. Se vendosje mërbur, dhe i vonë. Urna? Do? Una? Kura? Jo, unë e kam simpatizuar për vendosjen, madje, madje, hajde tash nuk po du më një vdu. Kur u këfile? Nuk po du më një vdu, për e kom sjen pushtet për vendosjen. Kur u këfile? Jo, unë me ndoj se unë Albinin kom Albinin vlerësimi për Albinin, e që më Albinin mirë, për kom edhe kritika për Albinin. Si pas ka vonë pare, dhe la? Ska rridhje. Për bekimin, për që ta ke marrë i natin. Ka di shka ma keqë. Shka? Ma keqë është kjo se pare dy vitesh, pikrisht kryeministri... Po, mesë! Kryeministri, në 85 vjetorit lindjes bekimit, me një qërshorë vitin 2021, e shënyrën e datë dhe thotë se bekimi është vlerë komptare dhe se t'il do ta... Trajtojme. Trajtojme. Okej. Dhe në basta saj, ministri themelon një grup të punës me përgatit konkretisht projekte për bekimin qka duhet të këduhet. Dhe pas punës ton dhe dorëzimit dokumentit, ministri nuk e ka miratur ende 2 vjetë e gjysë. Ani dhe farja dasht e fila, dhe ta ka plapë, si lato vjetë përshkojnë, e minën shkrua, jo i ka dhe shumë. Përëndaj, këtu problemi, se në atë propozime, në atë projekt, ka qenë shumë në mjërë taksative, se që du me banë, të du me banë, si du të shënohët. Duke filluar nga botimi dytë i monografisë, nga monografia në gjurë në anglezë, nga botimi i librave të bekimit, nga filmi, nga dhënja një bursës për student, hapja e muzeut të bekimit, dhe më thëmë ka pas shumë në taksative. E, letëzova atë që i këtë ashtë dhe mi bo... Mirë po, që qohë, nëse, ata ta shikon Qeveria i ka hallet të veta, mërë bëdoha. Hallet të veta, po si kanë tona, ta qeveria du të më marrë me hallet tona, jo me hallet veta. Ja, mërë me hallet të veta. Ti e tha hallet të veta, jo me hallet, qeveria du të bi pas hallet e poplë, gjithë veta. Ja, me hallet të veta, po mërë në aty probleme, me hallet të veta kënd me... Me e gjithë një vend punës, me punësue, me amëncue, me që në diplomaci, me bo zames ministrës, me bo në drejtorë diku në qendrë. E kështu më rrë. Dhe më thënë, këto problemi mos funksionimi i shtetit, apo krimi i shtetit partijak. Që është tragedia e një shteti, në të ashtu quetur në demokraci, nuk mund të qenë shtet partijak. Por, po jetojnë në Balkan, nuk është Kosova specie veçantë, një shtetet tjera të ngjashme, ose kryetarët e shteteve synojnë tjetojnë tjesin në atë pozit dhe në vdekje gati, si që kemi kryetarët e partive, prej themelime dhe në vdekje. Që 25 vjetë një parftyra përshojmë Kosovë. Mirë, a i thotë, nuk thëmi në partia demokratike, po thëmi bje fjallë partia Shqimtarët, ose partia Ramush Haradinët, ose partia Albinit. Pra, këtu problemi, nuk është e partia e personit, se është privatizimi i partijës, ashtu në qëjtë dikur kastat në Indi dhe Bramanët, ato kastat, këtu në partijë politike.
Nëse dush një parti politike moderne, dihet se procedura. E keni mandat 4 vjeçar, eventualisht 2 mandate, edhe... Ai Clintoni, ku shokon, u largu... Po mire e sistem tjetër, na nuk i kemi endje, jemi larkë atyune standardeve demokratike të quen. Pa fare që 25 jetë barburi, por aftyra na dalin në televizion? Ka qenë shumëria të 25 vjetë, vlo, që ta një është dalin, dikush të të do t'i e që 30 vjetë s'ken, po po, unë i jap tatim shtetit tam, paguju në tatim, ata i morin rogat, piqë ti tatimit tonë. Unë i kom dhonë 42 vjetë, kom dhonë punë, ti shtetit tem, shtetit, së që shtetit për ka qenë autonomi në nivel në Republikës. Po, në nivel në konstituiva atyre. Edhe shumë qka tjetër, dhe marë 100 euro pensionin. Në mujtë. Mujde. Thashtë në ditë, jo. Një këshiltar i rritash, merë 75 pensionet mija në mujë. Që kjo që e patë që të rogën, do një këtë një vëndra që ta... Nuk e di ku shumë, po e pa që në është rasishtë. A pësa shumë për doka 75 në mujë nga ja pa? Shumë? Jo, së shumë, jo. 75 rogat mijat. Po mjetë, 75 vjetë, a i ki, po, a i vjetë që ashtë të? Ta omë, 75 vjetë. Shumë, shumë, mu përqaja, ko tharë, shumë modeste ajo, edhe së konë të kalzua ajo, te ko jazur në gazetarët, zbëshin zo, 7500 euro i kishë njoni, shesha i këshiltarë, po? Ta në këshiltarë, nuk dihë. E kom lezohës, asë një këmë njësë kom një kërë për te, asë nuk përë me temë, se s'me interesonë ajme, interesonë vendimi i kushe ka marë vendimi, shteti ka marë. Edhe pëse s'me kalzojnë ma herë, edhe për çka? Kur pizohen, për pranojnë fëtë mëndeste. Edhe për çka? Për shiltarë, për afirmimin e kulturës Kosovës në shtetet evropiane, kur dihet se ambasatë e Kosovës e ka shërbimin e vetë, shërmërin e vetë, ose ata shëjën për kultur, që meret me afirmimin e kulturës Kosovës në ato shtete ku jetonë. Pra, unë është rëpytin, qka bën aj? Ata shëjën e kulturës. Me ekipin e vetë që punon, dhe duhet dikush tjetët meret për afirmimin e kulturës Kosovës në Evropë. Kjo, këto e probleme... Për mujën shumë drastikime... Kënë nërguzimin ajo ose qeveria, se edhe ato qeveri që e që në konë, apo ato në konë që si e gore, si këta, po këta dhe ma e gore. Nuk e dhja, bëjnë e gore. Kënë nërguzimin këta, mi ajo pëdikuja 7500 euro? Se guzimin, merë, ka drejtë guzimin, ka drejtë ministri... Ose që pëthu, ata sheu i kulturë, shka bëjnë në për ambasadat? Nuk e dhja, a i ka rogën e vetë 2-3 euro, dikua atje, ose ma tjepër e ka... Ma ambasadorëve ju ka zvuglu? Kushton ma tjepër, bërë, kushton ambasadorës, sepse për posë rogës që e kanë shprezimet tjera, pje fjale e merë 1.500-2.000 euro për banesën, me shprezime tjera... Pra, ka mja shprezime. Shprezimet, diplomacia kërkon shprezime, informimi kërkon shprezime, mirë po, edhe nuk duhet me qenë shumë racional në ato, mirë po, duhet me pas njërës adekuat, kompetent. Adekuat që e mëjton rogën edhe 20.000 euro. Nëse nuk e kjeti ata shetë atje, në regullë është në tjetë 1-2-3 vetë që shëtisin me qenë proklamos enda cakë. Qashtë. Të që ashtu, shkojnë edhe e propagandojnë. Pra, kjo është, ka dishka tjetër me thonë drejten, bje fjalla Komuna Prizrenit ka finansu pak një farë shume, mirë po ka mundësi, ose ka vullnet, me pagu një koncert traditor, me 90.100 për diçka euro, a nuk ka mosim me dhe 20.000 euro për bekimin që e ka aset, që e ka aset. Qytetit dhe. E kuptum që shërë pare. E përdoj e gëmi pjone aset. Ska dhe në për kështë kuptim të. E ka një vlerë e Prizrenit që i sjell kulturës Prizrenit, turizmit Prizrenit, turizmit kulturori sjell të mira materiale. A një bre, fare, a duk... A bënë, brada, pa që ato 20.000 euro, bile ki goje në qjelë, me folë? Una? Po, e që pëse o merë. Po, dhe mi pasonë, mos, si kom përvejtë ato, në më falë. Po, dhe? Në përvejtë si kom. Në ve, a, si fenomen. Si fenomen, për diskotorë. Për libërën e kalumë, botimin e parë. Po, i barë dhe i libërë. Libërë i barë. Kom hi borshune, 3.000 euro. A dinë se une njërët, 1.000 euro, ja kom në këtë vit, ja kom lea borshën. Me penzion, që shto kapak. Jo, kom marë borsh tjetër. Borsh përmi borsh. A në deshë, po që shtu, nërë kuptimin shteti jo në Kosovë. Jo. Që një njëri që botën libra, që nga në përbekimin, penzionist, 100 euro. Këtë libra, rëdash me përgatit ekipi. Po. Ekipi i caktu nga ministria. Unë në këtë rast, në duhet
tja drejtor një lavdat, ish ministrit kulturës, Memli Krasniqit, kur u bo atëhere. Memli pilavdojnë tonë bre, si ministrë? Atëhere ka që ministrë. Kur u konë, po të? Kur kom shku, më ka priti, kom tërgur qka. Memli, me urdër, me njerë, e ka thirë atë parë. Në punësin, ka thonë, 3.000 euro shreja Paris në Lugari, me përgatit. Unë ma to 3.000 euro, kom pilu punë. Bravo. Qa pëshen, Memli? Nuk ka respektu procedurë tjetër, jo pëm pengonë, jo pëm pengonë kyën, nuk kom drejtë, kom drejtë. Paramëno parat e shtetit që i ka dhonë Memli edhe pifalindrojnë, po me ti pas dhonë dvetat? I kësha ngrinë përmendore. Pak relaxa, po a i bi ka bojnë pa fra bisetet që i ka te e Faris? A është okej? A që shto dhe në shpi baba? A pak ma shumë bisket atja? Jo, unë po të regojnë shka tjetër, se unë jam kritik ma i mati fëmive të mi. Pse vaj, ki bo tja? Po jo, unë si kom bo nona, gruja i ka bo. Po dhe, shka i kritikon? Kritiko e ato shka mdukët e nevojshme me kritikua. Po i kritikoj të fëmite mi, të afrin të mi. E lemo... Unë tjerë si kritikoj. Unë e kritikoj pushtetin e prezidencë e tojë aty, jo të Gjakovës. Unë e kritikoj qeverin e Kosovë, jo të Sërbisë, se këtu e tojë unë. Po prave, anë jo, kemi drejtë. Edhe Shqipërisë e kritikoj, smerëm asë me Ramon, asë me Jankon, asë me Markon. Rogat pe i marrin ta pitatimeve tona, o që ashtu? Po nuk di me jap të atin se në qimi 100 marka, 100 euros, dhja marrin e smarrin për me. Po mjerë dhe kanë marrë kur ke punu. Sigurisht. Rogat që ta qeveritartë e i marrin prej tatime, s'me punu, na këta s'han ku me marrë roga. Me thonë, ne zdoj me punu, bojkot krejt shteti, zdoj me punu, sabotim. Se në lodhen shpjetin. Unë jam kultivu si kritikës konstruktive. O pra. Jo me inate, jo përshka të rejtjes, jo përshka mos pajtimeve, kur se si. Ate kur se bojnë. Fresh. Unë nuk di edhe më urejtë, mërtet, po mos u pajtu, po. Fresh, ka kështë botë ti në vantemin, ta është vishë pak bi relaxu, biseden, që një dy parti mu bonë që pëmëthojnë me hi kandidat për kryetarët Gjakovës, une. Qa kështë boti? Qa i kështë thonë? Nese ti më mërë mu këshiltarë dhe mje 7500 euro në të këshiloj, ty. Rokë modesta o ka ljopniri! Po ti, ama një herë këshillën të këshyja, për më këmë punë pas të rokën. Një rokë, më anë, që shtu shkallë. Nuk ka aty provë të këshillët. Para me no, qëfar gudzimi, pikanë më arë, dhe në thonë, na ty të njëmojme në qytetë temin. Dy parti mu bonë që pëm lusit. Ti, apo donë ti, apo donë me këshillu. Ku, thash, po, që pëzojmë, thash, që pëdu me hi, ule. Ty me të pas shefa dy parti, bukur të mdoja, pima të mdoja, dhe. Shumë që sharak mu duke. Pranomare, prano, pse jo, ke përboj, u marrësh mu këshiltarë. Suksesi... Pe him pimarim do pare, pe ikim la. Ja, ja, ja. Penderat. Ja, e unë e paza kështë në vishën bojnë i pasur të nësot. A, pe di pra, si s'lodhe në përkëtë. Anë ma të rrasë me interesa më parë. Përgjigja ishte jo, as kështu, as ashtu, në rastin ma keqin e në botë, isha i vetëm i pavarën, se sundërej urdat partive politike, si ju kom i rifërt të nëve. Mu, anë shpiritrore. Po, partive politike popullë, që që, kom pas të rrasi me taku një kryetarët komunës, që ka qenë kandidati partiz, mirë po, aj, nuk punon me dirigimën të partiz. Êshtë i pavarën punën e vetë. Edhe ju ka thonë, fillim partiz, ju ka thonë. Këmë Prishtina? Jo, në Prishtinë, në Kosovë të shë. Nuk këtë me përmente. Oke. Një komunë. Êshtë komunë shumë suksesshme. Êshtë komunë që ka ndruhe imajin komplet. Bol mirë ja ka bo. Po mirë ja ka bo, më sigurisë, për që atë punë është i kartë aty. Në Gjakova? Mendoj se o njëndër kryetarët matë sukseshëm dhe matë dinitos. E cilës parti është takimi? I PDK-së o mirë, po nuk ka ndikim PDK-së. Sljohet për ta heqë, ha? Për asynë se a i kapitua atje edhe pse kandidati PDK-së kapitua si agim. Po pra, si qytetari që frejzaje. E, qështu pra. Me merit se kalon gjurë. Në një mandat kalon gjurë, mështu që mandatit tjetër. Unë mendoj se kryetarët e komunave duhet të shkëputën në një farmërëri për i partiz, pakten kur të vinë pushtet në komunë. Po pra se një që ati qytetit, i kësë komune. Si kryetarët, gjithë qytetarët dhe qytet në të utheqin në bazat të qytetaris, demokracis, respektimit ligjit, shto, jotë partijak. Fares, tha, do këtë i ki 4 fëmija? 4 vajza. 4 vajza? Po. Djala ki? Shkëm du djali. Kësherë mirë, me s'ki djali. Jo, mërë vla. Kësherë fraj, me s'ko t'ja. S'kisha pas, jo, jo, nuk kom djali. Ja, kësherë mirë. Dy bojtë e kom këtu. Dy këtu. Njo në prezener, njo në Austri. Në i djali tjetër? Jo. Helbete? Jo. Pse me farajo është i gjonë më është, metropolitanë më është,
Fare a janë gjevla babën e Buqiqit, a ka far babe? Babën e Buqiqit, kur se kum po? A s'ki pas qyru shpeja? Jo. Unë i përndreve dhe vetës, si më gjaj kërguj. Mie, mjafton kjo foto, pjesë, si do mos pjesa e gjatë në vynë, po me bajtë e lheke, bolë. Fërë i shkajnë që do fësane që përfullë. Sa për me keshë se e këmë pa që është... Po nuk po mërë me këto pare se këto me të redhime nuk mërë. Pse e kanë bo? Pse e kanë bo? Pse e kanë bo? Pushtë për ta mërë me në që... Se së fanë trunë krye. A kanë bo tonta ata atje? Edhe atje, edhe atje, edhe atje. A po, a? Po. A e mbo me koordinim me këta tonta? Jo, nuk e ti, nuk e... Jo, ishala. Nuk mërë madhe, nuk e marë kur ma të e. Pse kanë bo, te kanë bo. E di që njeri kërë ka pëllu para 13 vjetë, ka pat një shkrim që ashtu palidhe, sot është në burg. A, për qëta? Po, do të filloj edhe për qëllën për do tjera, po do të filloj edhe do burgje tjera, për do tjerë. Për qëtë punë, si ta përështë në Kosovë. Po, edhe është në Kosovë. Qi ka të qëshenë në ime siguri këto nivel i lartë intelektual edhe si ka po për Shqipëra, po? Po, ju, a dite? Treguva, Gusim Adje, më sprejnë këtanë. Mës? Në këtanë më sprejnë, të unë më ndër gjëtë qa. Jo, jo, fua. Ha? Ti po tregune? Shka fa në qikat? Nuk e di, pyetja to. A i kuptove? Jes, për kuptoj se s'pëndi se mikrofon s'kanë pru. Rrët qështjes, ashtë këto po se prejkë vetëm se shumë e mundon. Unë personalisht jo. A këse pivit hajnot ma shumë a? Jo. Këve bugle, Sugarica. Këse qëtër është pivit hajnot? Këve bugle në gjiro pijen të rëgjun. Jo, i shala. Hatë përsi jënë konën punë që atë jënë hotun pa uzë. Ka dole sa mi relaxu dhe pisetës e pidim që faria është fash. It's okay. Po mirë mërë vlash, këve intereson ju baba ku i ku jështë? Jo ma e më interesan shqiptar për pas që kanë shqetit. Po jo ty, jo. Në interesan për pas që kanë shqetit dhe për Bulgaria, Polonia kanë shqetit. A ka mund me qenë, unë e bapi një s***u. A ke mujtë? Ku me thonë të ashtë i po valla kopa një grupë, a ka shkopit dhe se komi djallë atje. Ha shkopit e? Jo ma ku bëjmë zërën. A përdo të në adresën? Për mu i shala një mi mërë i ki bëpë, sa a ki pas pun të madhe atjo, a? Po thua? Po, mija i ku njështë e di nënë e mas pari. E, pas këtë harru me keshë, ku këtë trolav në përdasë, ma këtë venë ka këtë në përdasë, ma qullin, po. Po, që, është pak e te prume se, si do mos gazetarët, i dashur ti, besim, nuk ti din as standardës as etikën, se të shkrush dikend për dikend për gjëra private, është shumë problematike. Shumë, a është pak... Nuk e din se privatësia është e shenjtë ku do në botë, dhe është e denushme dhe e garantuar me gjitha normat ndërkomtare. Dhe e denushme shumë. Ha, edhe përshdo, mjeki. Në Balkan, shumë është interesant me ditë kush, kënd, qka, qysh. Sa bukur dolem në teme në gazetarisë, dhe shumë interesant me diskutume me Farin për gazetarin. Në rastet e mija, dy rastet familjare të Roma me vdekje, ishisha portalet, normal me screenshota me sene që i bëjshha, të u gëzu në tragedin, të unë, taj, vish për me përfitu klikime, këta poshtërsira. Po kjo që nërshë... Qishë më kështu? Po kjo që nërshë tash gazetarie klikimeve, e kjeti, është një tragedia tjetër ma madhe, apo një Kosovë, një sui generis që nuk ka gazet ditore, mas pari. Marja Zotë. Ase dhe javore. S'kemi gazetë, shtyrë në heqë. Ishtë shteti vetër në botë. Gjdo kun ka? Gjdo kun. Madje. Kanë edhe komunat veriore të Kosovës, sërbe, me shumë i sërbe, e kanë jedinstvën, që në shtypër në kohën e rilinë, kërë shtypër dhe rilindja, dhe atë e finanson shteti. Shteti i Serbisë për kuptohet. Po, e subvencionon që me pas popli gazetë në përdurët. Tu nuk ka gazetë. E dyta... Po jetojmë në kohën e teknologjisë të internetit dhe të rrjeteve sociale të cilat e kanë efektin e vetë pozitiv për më atje për negativ. Së është për një Facebook i bërës? Sepse... Se kemë keqë përdorë rrjetet sociale që përthu. Në akëzohën kur shojmë keqë. Për arsynë se asë gazetarët, asë ata që mërë me media, nuk e njofin etikën e gazetarisë, sepse edhe për mediat online, e ziston etika e njëtë dhe normat e njëta, sigur për gazetarinë shkruar, apo atë televizionave, të medjave elektronike, apo për agjensit. Pra,
etika e informimit, etika gazetaris, etika rrjeteve online, është e njëjtë me shumë pak dallime. Po. Por tash po më sundon kjo e treta, mediat online, po më sundon pa etik, pa standarde. As kone i liqë, farishit, kufizon këto, më smilonin etik të ne. Po, liqë. Me i sankcionu kësa. Po, ke liqë, por nuk funksionu, nësë liqët nuk funksionu. Por asë njën se ti, ketë drejt me padit dikend, për diqka, për trillim bje fjalla, por nuk funksionu. Ka ndodhë në Kosovë, prapë në Kosovë ka ndodhë para disa vjetësh, që pikri shërqata gazetarve, ka kërku që nga kodi penali Kosovës, të hiqët shpifja si vepër penale. Pa, pa, pa. Shqishoni. Mi hek, kajt. O hek, kajt. Pra milon me një los njerës, në mështë. Por, ka kalu në kodin civil. Dhe ti kodin civil shkone, ti ajt, ta tresh një vrejtje, ndoshta, s'ke bo një gajmë, dhe të nga tjeta. E sasht, më thonë, për sasht mo shpifja dënushma? Jo. Kuku. Oshtë tash, ka sënime që të kthehet prap në kodin penal, sepse, këta ka ndash më të rëgu ma më dërën se gjithë bota, atë gjithë shtete Balkanit, po edhe Evropa, e kanë shpipjen si vepër penal. Ma, ma, qështë, aja është në zikë të shonë. Dhe, kur dikush e lëshon një shpipje, dhe kur i mëshon gjukata, ati e mi pagu 200.000 apo 300.000 euro, ati e kursin te këtë më me shkru. Pse s'bohët kjo pari? Këtu më problem. Pse se kapë si tem ti e mi shkru? Unë e kom shkru për këtë tem. Jo, vishë me shkru. Unë mi qudhe në fund. Po si me qudhe në fund? Të kush? Me miqe me emisione, me televizione. Unë nuk e ndryshoj ligjin. E ndryshoj parlamentin. Jo, me bo presion që shtu pak në oksigen, pak me nej. Po si, kurse kolekte mi komplet shërqata gazetarët Kosovës, kurse qërgojnë për gjëra shumë transirme që janë. Për shembul. Për shembul, rastin tim, linqimin tim, kurse kanë qërgojnë. Nuk e kanë diskutu, a? Ja, a kanë diskutu, për shembul, dy herë shërqatat e gazetarët Serbis kanë reagu ashme. Shka i kanë bo fari Musliut? Aja në linqim, është. Linqimër, me që të lashe me familje. Po jo me familje, jo, unë e familje kom shumë shënosh. Na adim, se na apim, jo, jo. Jo, me se më kesh kupto. Me gjitha të, truni... Në familje bojmë humor në për te. Apo, a? Po. Shka për thojnë? Shka për thojnë? Tlumë të bapë. Po pra, tlumë të dora. E, mëre. Në më thonë, nuk a kanë trajtu temen e linqimit të Fari Musliu, gazetar, kur? Madje, vitin 2014, fshilli medjave shkruara, në një ankes time, jem një përgjigje shumë periferike, pa më bështetur. Ka e drejt mja të rrëgjë vretjen medjumit, po nuk ka drejt me denume. A medjumi i cili e transmiton një informat nga një medium tjetër, pa verifikim, a du të denu dhaj? A e punë vepre njëtë, vepre njëtë në siguraj. Këtu ashtë të tonë, thote ku më, mu ma patën këtë bo për terrorizm, ma patën shkruajmë në tamë, pa lidhë, pa u kunë në heshë. Vishë të që i kina marë për një portalit tjetër. Oshtë njëtë, vepre është njëtë. Për krahë që ato, ti për gëzohësh. Pra, une edhe kom shkru disa erë, shkruj, jo diku tje në Facebook, kom shkruaj. Nuk bëm bëpun farej me shkru, për gazetarët, për gazetarin, për kom bilen një thonje të fundit, që është doshtë edhe pak e rëndë, se gazetarët pa dije, pa profesionalizm, pa etik, pa përgjësi, janë sikur lopa kërë shonat bajgë. E din shkon bajga? Po me qësh jo, dhe i vonë. Se dikur shtetë bajgë, bagëllë. Bagel, bagel, thonë Gjakov. E të në nëpojsh bagel, po bajgësh. Bajga. E, qashtu pra. Tim, qatë e në rritë. Edhe mërë me mendi kjo ndodhë. Kjo ndodhë, aqë është bo nga gazetaria kosovare dhe përgjësi gazetaria balkanike është në nivele shumë të urtë, profesional, që me trishtuar. Ma dje shumë, ka dhe shka tjetë për asyu se në kryet atyre mediumeve, jo që s'po flasë për themeluse atyre, që në bukur diskutabil, diskutushum, po për redaktorët, nuk mund të bëndë redaktorë njërë që nuk ka përvoj nga staria. Nuk mund të bëndë redaktorët. Pak të duhet të kesh një 10 vjetë përvoj të mosh redaktorë. E dyta, 90% nëse ma të ebre gazetarëve të Kosovë nuk dhime shrujlajmin.
gati 90% e materi për ty nuk din me bëjë intervistën. Nuk din shko intervista. Po vjen të afut mikrofonin në Turin. Qa me në ti për të do klipuna? Pa. Ose nuk përgaditën që duhet me disa preashtime për intervistën e studio. Pa. Nuk përgaditën. Nuk e kuptojnë se prej zhanrëve gazetareske ma e vështirë është reportazhe, apo reportazhi, pastaj vjen intervistë. Shumica për intervistë duhet t'i kesh një përgatitje maksimale dhe në bisedë t'i kesh nivelin e bërbisedusit ose mbi te. Mi ditë shaka, po. Po nëse ti lejon që bërbisedusit që të politikon, edhe i pa dishëm fari që nuk merë vesh kur gjo, me të thonë ti nuk din kur gjo, atëhera i gazetar nuk duhet, atë ma të kesh me lejon punët dhe me ikë. A ka ndodhë në Kosovë, mi thonë, sigur se ka ndodhë, pra ndemur. Gazetarit i ka thonë, nuk din kur gjo. I ka thonë politikon, i ka thonë gazetar, qka din ti? Ku din ti? Qka din ti? Pa i mundë të dhe me thonë. Nuk mundë me thonë. Se? Se ti e ke burën vete me thonë, mos mundë me thonë. Bravo. E ka shtriterin. Ja ke shtriterin. Pa. Se ka pa se nuk din. Të vlerëson ty, a që nuk din kur gjonë ty, po të vlerëson ty që nuk po din. I pa dishin, po të vlerëson që nuk din. Këtu problemi. E dyta, komunikimi me publikun, se me bërbisedusin është komunikimi në rrugës. Kërkush si thot ju. Po i thot ti drejtohet, tërës i ka një dhendë bashkë. Këto e norma. Që qo, nuk di këto medium e tjera, qëfar kodi etik kanë. Po po plasë rrët e këja ka një kod fantastik etik. Fantastik. Qëfar e? Që shë bojnë? Se atë kod e kanë punue, kërë është të milu të fujt e kanë punue, mirë po ajë kod nuk zbatohet, atë ju probleme. Nuk jafton të kesh kodin e mirësjeles, kodin e punës. Po të zbatoj e kotë do t'ishte fantastike për publikun me pa vlerën, me pa vlerën. Qoftë forësi spikerët, qoftë moderatorët, qoftë misafiri që i sjela aty, apo edhe personalitet e tjera. Pra ka shumë gjëra të cilat patkeshësisht nuk po diskutohen ati ku duhet e vendi ma i përshtashëm do t'ishte shoqata gazetarëve, apo unioni si quhet ju, nuk e di, të debatoj për të gjëra, për të dukuri, dhe jo të merret me gjëra, ndoshta periferike, pa ndonjë ndikim posaçëm. E dyta, unë mendoj se në kuadrat ministrisë, kulturës, këtë janë konë propozuar dhe ministrit, të jetë Ministria për informim. Dhe me thonë, kulturë dhe informimit shkojnë bashkë, kurse sporti dhe rinia të ndahën shkojnë diku tjetër. Se nuk ka lidhje kultura me sport e me rinia. Këtu problemi. Me rinia me sport ka lidhje arsimi dhe ka lidhje shëndesia. Sport mund të shkojnë shëndesi. Pa. Kuptoni? Pa. Dore. Rinia mund të shkojnë në arsim. Por nuk dojnë. Nuk dojnë se ma të klishe, për njërën aty, s'ka problemi. Pra, edhe mos ndarja këtyre shkakton probleme, se Ministria e Informimit me gjitha te do të merej me aspektin ligjor, jo me cenzur, të kuptomi. Ndonë se une nuk jam kundër cenzurës, pa e që u ndrysha jo. Cenzura në gazetari, e cire ka me të si reliktit kalurës, cenzur shkaku i partijake, apo të tjere. Skallon komiteti. Po, po cenzura në kuptimin e vetë kufizimit. Vetë cenzurimit, pe? Edukata vetë? Pa jo, qëtë për para vetë cenzurimit, është qëtë si negativ, mirë po vetë kufizim. Nuk mushti me thonë me shru qëka të du, qëka të mërmenja, më të ne. Ne mërë të liriz, të shprejhës. Liria shprejhës e ka vitë e vetë, i ka standartë e vetë. Nuk guzone, më të ne. Po, këtu, liria është shprejhim, demokracia është ombrellë për gjërat më të këqija, dhe vazhdojmë të jetojmë në këtë knet që quhet Kosovë, shtetë ende i pa përfunduar, në krizat vazhdueshme politike, kryesisht ato ekonomike paharrohen, sociale paharrohen, populli, mediat merren me asociacionin, dhe nëse në një shoqëri 24 orë
plitet për Serbin, Vučićin, Rusin, atëre, atëre, çka po ndodh. Dhe më thonë, ti s'po mush mush këput prej pre diçkajt që e ke përfunduar, mo. Ti me Serbin i ke përfunduar 99-shën. Po, për vlada bota ka thonë e ke përfunduar, ti kthehesh vetë. Ja, i ke përfunduar, po ti ta përmesh 24 orë. Jo vetëm televizione. Në tavolinë, çdo bisedë, tavolinë, shoqëri, ndaje, çka thaj, çka tha ky, çka mos Serbia, çka bën mos Serbia, çka bën Rusia, për shembull. Pra, po më duket të tepër ta ftohet dhe polarizimi te mase. Këtu ka diçka tjetër edhe tek popullata, edhe tek mediat, se nuk pe kuptojnë se bisedimet në mes shteteve, kur bohon, janë të mshefta gjithmonë. A ka bisedimet të mshefta dhe Kosova me Serbinë? Dhe kompetent për vendimet është ekipi negociator, i cili atë dokumente bjen në parlament, dhe parlament i vendos. Pse të merret fari Musliu 24 orë me te? Pse të merret televizionet 24 orë që 2 muaj po të shoh për asociacionin, për çdo mbrëmje? Yeah. Po. Edhe kush vjen aty? Kurta dhe murta. Njerëz për rrugës. Madje, madje, kemi raste ku ekspertat e drejtësisë kushtetutës, apo ndër, kanë qëndrime diametralisht të kundërta. 4 vjet, 4 mendime, 4 qëndrime. E njëjta shkollë. E njëjti problem. Po, e njëjti problem, po dhe njëjta shkollë. Po, nuk e di është e njëjta shkollë, se dikush që ka bler diplomën, edhe doktoraturën, e nuk e njëjta shkollë. Në të njëjtën shkollë. Jo, po më shumë kesh. Në të njëjtën, dikush e ka bler, dikush e ka bler. Dikush e ka marrë në Turqi, dikush e ka marrë në Greqi, dikush e ka marrë në Shqipëri, dikush në Maqedoni, dikush në Serbi e ka bler, dhe kështu pra. Kështu problemi. Pa, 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 pa. S'mundi me qenë analistat quen, analistat, njerës që dinë gjithë shkë, gjithë lokë. Nuk mund me qenë. Jo, jo, di që s'mundi, për du me të gumë me mendje. Profilizuëm. Ke pas për para në gazetarinë, për pashme nuk ka pas analista, për ka pas komentator. Komentatori kanë qenë njerës të caktuëm me përvojt ma dhe politike dhe njohës të sferës. Politika jashtme, politika mrashme, ekonomia, sporti, kultura. Kanë qenë njëze që në marë me kritik të filmit, me kritik të teatrit, me kritik të televizionit, me kritik letrare. Sot i nuk e kritik letrare dhe ke vërshimin e librave të pa vlerë. Ti sot nuk ke kritik të filmit, as kritik të teatrit, se nuk ka. Nuk po merë njësë më atë. Pra, komentet janë të domosdoshme, ato për aqesin qëndrimin e daksis, apo të individit, mirë po për analiza, une sa di, sa kom njuhuri, nuk e existon profesioni analist. Existon vetëm tri sfera. Existon në financa, ku bëhet analizat analitika, existon polici, dhe i sënë nështëri. Këto e në tras sektorë. Mirë po, analist e jashtëm, na impunu më këtë termë. Analist e jashtëm, se më dukët në shtetë e bashkërët Amerikës dhe disa vende, është po si lëndë. Shkenca politikës dhe ku analiza. Po, ka dhe në matematikë, analiza matematike. Analizë. Tjetër është. Analiza, dim, shka, zbërtim. Po, po, zbërtim, po tjetër analiza. Këtë më është tishka tjetër. Pa informata burimore, së mushën bo analizën. Jo, dhe? Nuk mushën bo analizën duke lezuar në portal, apo duke ndryquar dhe kënë televizion, dhe shumë analist të quaj të huj, që eksponohë shdo ditë, dhe në të pranishë medjet kosovare, shpesh kryin me porosi. Të huajt, atom? Asë një analist të huj, nuk të më shkrymin, pa të fshinë $10,000, apo ma të epsh. Me që i njofë, shumë për i tyri njofë. Shkrimin kuj? Duke pëllur edhe serverin njofë. Daniel Server? Edhe Daniel Server njofë, edhe Bugajski njofë. Janusz Bugajski, edhe këta përlujnë me pagesa? Asë një senator Amerikan, asë një kongres Amerikan, nuk ka përnuë për Kosovën pa pages. Një fjali e tyre, Kosova Republikë, ka kushtu $200,000, një fjala.
Ato mjetë e dje si kam paguë e lobi shqiptarë në shtetë bashkuar të Amerikës. Ato ja ka vletë. Ja ka vletë, është mirë po, sot të botohet një analizë e një analistit jashtëm, i cili fletë si pas interesit nevojës, është shumë problematike, se krijosh opinion gabushëm krijon. Opinion është të mbronë, është një dezinformim. E mashtronë. Mashtronë. Këtu për i thënë tash rren, lajmi për i thënë rren, lajmi rrenshëm, nuk ka lajmë të rrenshëm, lajmi është lajmë si pas definicionit ajo që ka ndodhë. Po, a i s'ko është pokoni rrenshëm. Ajo që nuk ka ndodhë që u dezinformat, jo rrenshëm. Pra, mirë po, këtu është futë dhe ajo lajmi rrenshëm, se prezidenti Amerikanë e futë i sefte. Trumpi, po. Trumpi, edhe mëne e hongë. Fake news. Të gjithë e kapën atë kalemin. Edhe ta shepërdojnë lajmë i rrenshëm. Pra, kje dezinformata, kje trillime, edhe kje shpifja. Këto janë tri gjëre kryesore që e definojnë lajmin si... E, a ka edhe gazetarë shqiptarë, Kosovë dhe në Shqipni, që shkryjnë kështu që thame përësi përqvime që thame 10.000 euro, 5.000, 2.000? Falës, e thot një shumë, po më duke të gazetarë italion, apo dy kushtjetër nga Italia, thot se asë një gazetar nga profesioni nuk ka mujtë pasurohet kur. Sot kjeti në Kosovë dhe Shqipëri gazetar që në të pasurohet. Në tha një tjetër, thëtë... E kje përshamë një gazetar... Në një vend ku gazetar të në pasonik, ikë pjati shteti. Kje, si është të mund të shë një gazetar me fitu 30.000 euro në mujë, robën. Ose 5.000 euro, ose 7.000 euro, ose 10.000 euro. Ajo është e pa mundërë, më të ne. Në është e apagun televizionit 30.000 Ja, nuk mundër. Shikushmëria po, shikushmëria, qka më shikushmëria? Kënë të bjenë aty, shikushmëria ka qëllim tjetër. Shikushmëria duhet tjetë basë shikushmërisë cilësia. Besushmëria. Cilësia dhe besushmëria. Por këtë cilësia në këtë besushmëri. Por duhet tjetër, mirë po, këtu nuk është. Këtu ta është televizionit bëjnë anketa, janë ketojnë opinionin. Sa vetë janë për bashkimin e Kosovë me Shqipëri? Po. Bje fjallë. Po i qesin aty do vota, asë dikush i ka bo, asë pse. Nuk kanë përgjërsi se misioni gazetare të është qytetari, është shikusi, është ledzusi. Po këta vendosa, këpo me një sondaj me 2-3 vota, po dojmë u bashku me Shqipëri ose s'dojmë. Nuk mund me qenë gazetari në shërbim të politikës, asë shërbim të mafjas, asë shërbim të oligarve. Vetëm shërbim të popullit dhe me qëndrime shumë kritike ndaj pushtetit. Pushtetit nuk duhet të lavdrohet kur. Pushtetit duhet të kritikohet, sepse pushtetit e ka programin e vetë dhe duhet të kritikohet për atë që e ka realizua për nuk e ka realizua. Jo të lavdrohet. Duhet të lavdrohet në që se pushtetit, jo të ka bo mirë, se duhet me bo mirë pa tjetëra. Se ti nëse nuk e bo mirë këtë punë, ikë ma mirë. Pra, ajë duhet të lavdrohet vetëm nëse bjen e rritë mirëqenjen jashtë asaj që ka shkruar në letër. E rritë mirëqenjen, zhvillimin, bjen investimet, huja... Që realizën dishka ma tepër se sa që ka prëndu. Nese aje bjen për shemull 5 miliard euro investime, le ti mërë e vla 10 milion. Mërë i mërë burë, ngiju. Haptas, le ti mërë 10 milion. E kompru. Pra, këto janë, po gazetarët i mbështesin, i këtë ndamën e për grupe, ata që përkranë qeveri dhe ata që kritikon qeveri. Sej pa, me pagesa, a? Nuk e di, unë se s'kom, unë se më një shpiftash. Jo, s'po thonë me shpiftash, unë vishë pyta, pëse mi përkra. Mu për shemë më thonë, api përkra, ne unë e partit të mëzdu. Me pages, zdu, mërë. Ti ke drejt me përkra, po nuk ke drejt me kryuë, nuk ke drejt me mashtru opinione si gazetarë. Se përdu që kretë gazetarët i në pasur në Kosovës, se është si janë kretë pasur. Jo, kretë nuk janë. Kje gazetarë që në argati marën 200 euro. Po, dhe të shkretit. Po, këto problemi, problemi sa ta po pranojnë të bëhen pjese e asaj loje. Unë e kur s'kom dashtë me bëhë pjese e loje stil. Edhe gjithmonë e kom vatë qmimin, timin. Nëse do, miru pafshë. Po, kom kërkue, gjithmonë e kom gjithë cilësin. Duke pëllur nga Relindja, duke pëllur nga Zërre Amerikës, nga BBC-a. E ku i kom qëtu vala... Rëtë kjoja, për mund ka qenë, edhe pse unë kom marë me shqenë shumë të mirë, edhe falë Agim Zatrishit, me lutjes ti, 4-5 vjeqare, se kur s'kisharë. Po, zanat lija i kësaj punë. Po, zanat lija ka qenë, po, shka ku i ti, se kur s'kisharë. Pse s'kisharë, kur? Për arsynë se, rëtë kjoja nuk ka pas standarde profesionale. Une për atë e kom bëllë luftë rëtë kjo.
nuk ka pas, fatkeqësisht. Unë kam qenë konflikt me tata në kohë. Konflikt. Unë po thonë që jam unë superior, që nuk jam unë i përsosur. Po kam përvojë unë. Po. Kam përvojë dhe kam di unë. 42 vjeç. Unë nuk kam vetëm dijen profesionale. Unë kam edhe kulturë përgjithshme. Ata asnjë nuk kanë kulturë përgjithshme. Ata nuk e din gjuhën si duhet. Mos pari. Gjuhën shqipe. Të dele belbzon. Ose fut terma që i përdorin politikanët. Po. Dakordancë. Dakordancë, po, se na jemi dakordu. Dhe me kemi nëra dakord. Ose do tjere, do tërme tjere, tërme tjere, që se nuk e lezen fjallorin pare. Rezonancë, se na kanë lodhë me fjallin rezonancë. Nuk e di. Së këtë nuk rezonën, reflektim, reflektova. Një më shku shpi prom, ku më reflektu. Një më një djemë? Trumpetim. Trumpetim, po, trumpeta. Qetër? Diskurs, narracion. Mjetër. Jo në dëgjera që s'mush me ikon, të rëmirë, po duhet, e gjithëm fjallën në gjurë shqipe që duhet me zamesue. Po të ku 100 herë përdojnë një fjallë. Gjëtë në të tojnë diskurs, diskurs, diskurs. 600.000 herë dhe të mësojmë na. Pra, këtë në probleme që duhet të shurtohon, duhet të shoqëria e cila, që që nuk këve të problemi Kosovës këj, to problemi i ka në shtetet tjera për rreth. Për rreth, se... Që mbile shtetet të formume, që në shtetet subjektën ndërkomtare, na jemi ende, si thënë ta, lapion të asë më shirës vë barilirë. Se për farë i për më dizotronë që ka fjallë, ne jemi në emi të ndërtu një shtetë vëllë, ka daldala e Amerika, në ndërtojët le muna. 25 vjeta? Jo, unë zemi këna që një shakam, po 25 vjetë. Në falë, 25 vjetë nuk jeti njështë për sigurimin sociale. Jo, shumë gabim, për thëmë. Po na, jenë të vequ ujë në mullirin e atyre që dojnë në zhbërën në Kosovës. Nuk e di unë, kështë një plot fjallë edhe në analistën e qësi, do të zhbërët kështet zbohët, që shumë bohët me ju dhe pa ju. Jo, shteti do të më bohë pa tjetërën. Po, e për që mi vanu, për që s'pëdim, ajo që tërsan, për e nuk gëzojmë me diskutu. Ku nuk dish, pysir, zotëri. Në këta nuk din as me pysir. Tiri shkriltarë, mu në 7500 euro të shkriloj. Që bona kryetare Gjakovës me rëthin. Dhe më thëmë borën vesh. 7500 e ki. Parë ti marrën në komunë, aty ka pajzë 30.000 euro bëgjetë aty. Qashtu. Jo, për punë të mire, ja vlenë shkriltare edhe 750.000. To probleme, ja, për asyme, është një dishka tjetër, në parë që për të gjati. Jo, heq, une... është dishka tjetër se... Perfekt, post-komuniste mungon modeli kulturor. Të gjitha kanë darë prej modeli kulturor socialist, se kanë ka modeli kulturor kapitalist, apo liberal, apo demokrat që durquje, dhe janë të humbur. Pa modeli kulturor, asin shëshrin nuk mund të formohet që duhet. Modeli kulturor është element kryesor, për asyme se kultura është identitet i shdo kombi, i shdo shteti, i shdo komune, i shdo rajoni. Si bje kult, e shenjt. I shdo mahale. E shenjt është, fjalla kult. Po, identiteti është, identiteti kulturor. Me te identifikosh ku do në bot. Dhe qka pëndohë? Në Kosovë, persona që nuk kanë identitet personal. Po. Atëhere, meren, mullon me identitet komtar. Unë jam patriot. Po. Unë jam. Fap Shqiponia. Edhe Shqiponia. Edhe tash, me këte Shqiponia, dje e sot në kanë shmet edhe fëmint e vegjër, 2 vjetë, 3 vjetëm, të i kanë mësua, i kanë veshme. Nuk jam kundërsaj për me folklorizm. Kombi nuk ka folklorizm, simbolë nuk jam folklorizm. Kombi dhe shka shumë seriozi. Shteti shumë seriozi. Shumë seriozi kombi. Por na nuk jemi seriozi. A fumit është e seriozitetit, shteti, republika. Kombi. Lamuri jonë du të më shku sa ma lartë. Jo se cili kushtaza kape, bëne, bërë durte, dile vjetë fil mas durve. Pra, ka shumë probleme, pa të kësirë për që kemi po. Kush është ai që i regulon? Une, edhe këte e kom propozuar ministrit, që të hapë debatin rreth modelit kulturor, elita kulturore e Kosovës, nëse existon, të mledhen, debatojnë, të propozojnë, cili model do të ishte maj pranishëm për neve. Cili model? Maj pranushëm? Po, dhe, maj pranushëm. Pra, nuk ka ndërsa vullnet, po thëmë, unë i kuptoj obligimet, angazhimet. Cilat angazhimet, fraj, kur gjosën të... Jo, nuk është let një Ministria e Kulturës me sportit dhe rinis, është një ndër Ministrit matë më dhe angatin Kosovë. A funksionojnë qëto në Evropë?
të njëjtë administrime popullore. Po da, po, a funksionojnë, kanë sukses. Se të nas kanë sukses. Po pse krahason Kosovën me Evropën? Pse s'pi krahason? Krahason me veten tonë, çfarë ka qenë vitit 80, deri në fund vitit 80, mos e krahason me Evropën. Vitet 80, çfarë ka qenë deri vitit 80? Të ka funksionuar gjithçka. Po po, kon rregjimi i huaj. Tash kam thonë ky komunist, po flet për kohën e komunizmit. Jo, po ka funksionuar, ka funksionuar në mënyrë perfekte gjitha institucionet. Duke gjitha, gjitha ministrit apo sekretariatet janë çuar atyre. Ka funksionuar gjykata kushtetuese, nuk ka qenë atje post me shku me çdo kush me trokin derë me bankesa. Gjykata e lartë, gjykata themelore, gjykata shkollës dytë. Po po sin kontonat pa fare. Fal, urna? Sin kontonat. Bashkovit. Bashkove sepse u konë krajin socialista autonome. Mos kam suhe Edi Krasta, se kanë qenë tonat. Ka qenë komplet e Kosovës. Jesë mund më mësu mu krakosht, se unë kam libra ma shumë se flokë në krya, aj. E që i kom lezu libra, jo që kom milion për bukuri. E një dhe komunizmi shumë mirë. Nuk jenë konë tonat, se s'kemi mujt. Qëka s'kemi mujt? Shumë e kikabit. A ki pas ushtri tonë? Urdo? Ushtri tonë? Qëka është ushtria në dregumot? Për mund mbrojt eventualisht njësaj në sëllë më ndikush. A, din që Islanda nuk ka ushtri, është antarë e NATO-s? Po. E? Po. Edhe? Edhe, është antarë e NATO-s. Na në 80-in, imi konë element konstituiv. Po, po, me një autonomi. 80-in, po mja shumë kërë, 80-in, asë Serbia, asë Malizi, asë Kroacija, asë Slovenia s'kanë pasë ushtrit e veta. Ka qenë mbrojtja teritoriale që kanë pasë gjithë të njësit federale. Edhe Kosova ka pasë mbrojtjen teritoriale, po këma ka pasë komandantë aty, kush e ka dhe heqë mbrojtjen teritoriale? Ramadan Qaoja. Ramadan Qaoja, a ka pasë dikon përmi kryu Ramadan Qaoja? Ka pasë nivelli federativ. Nivelli federativ. A u konë nivelli federativ shqiptar, apo në i sërba në i sanë? Që ka lidhë? Që i bje historikisht armi që tonë. Që ka lidhë? Ka lidhë, që s'ka ka lidhë? Ja, nuk ka lidhë. Ja, po mjë shumë kërë, i ke pasë. Ajo pun tjetër, ajo është puç. Jo, për du më thonë që qëta njerës dhe kanë suprimu. Ajo është puç, jo ata njerës. Kanë ato tjerë. Okej, ali që sa mirë për biseta, lësh, kështë do t'i. Ja, duhet me qenë shumë real edhe me përnu. Ka funksionu shëndetësia, është vërtit. Doktor të kërma serios. Arsimi po. Kultura? Profesorat po. Edhe? Krejt. Se më konë tonat bërbor, se kena pas në ndorë. Ka mësu Edi Krasta? Ju mësë s'mund më mësu mu Edi Krasta, aso Edi Krasta. Asë kërkosh heq. Ky festivali akurdës ka qeni Kosovët, ka qeni Jugoslavis. Dhe nga thola, ja... Leni më ratë të punë, mëre. Jo. Leni më ratë të punë, mësë në qani kokën, përdo. Jo, për shumë, se akurdët i konë të Kosovës, kretë konë këshqiptare. E qysh kjo për qeni Kosovës, se qeni Kosovës? Që mësë mërë ma të gjërë mërti? Po, na i ka në 89 një më konë ushtarë. Në divule, afër splitit, një më konë në nëzare, vranë shqiptarin. Edhe? E kanë vranë përshka u shqiptarë, se jo përshka u ushtarë. Po, ka tërtësa vetë i kanë vranë. Unë e përbërastit jam marë, i kom dhja 2 libra i kom. Po, një kom përjetu, gatë, live i mërë, dhe mu kanë vranë. Përbërastit edhe shumë gjëra tjere. Që kanë do E këmë përjetu në kërstimet me jetë. Në Kroaci. Po, të e në Kroaci. Në Kosovë jo. E divulle është në Kroaci. Edhe divulle në Kroaci nga Splitit. Që për uvrani shqiptarë. Unë e këmë shkelja t'i ku këtë qenëti. Unë e këmë shkelja t'i pari. E, unë ato i përkone edhe. S'këmë shkelja, i mi dush me fluturu. S'këla mujtë me shkelja t'i. Nuk po interpretoni mirë. Më t'a bërë një krasim për asim funksionimi shtete. Për mu është më rëndësi funksionalizimi... A të mire, po atë? Funksionimi institucioneve. Kjo më kryesore. Se s'po funksionen sot, pra? A pëthu... Shko më rëpjitë në qeverinë. A pëthu ka qenë e jona, shëndetsia po. Shumë. A është sot e jona? Se s'po funksionen? E pëse atër ka funksionu që ka qenë Jugoslavisë. Se i bje që na dojem një dajak për mi krya. Po pëse ka funksionu atër që ishte Jugoslavisë, pra? Që du Në duhet një dajak, një forcë për një kryjë. Në drejtore këtu ka qenë shqiptari, ekipe ka qenë shqiptare, nëmë për që ka qenë shqiptare. Dhe sot jenë shqiptare? Sot për funksionën? Pa nuk e di atë sot. E, që ta më mujtë bëgjetë? Unë e s'kom analizën. E, që ta më mujtë bëgjetë, pëse? Librat e botuar, tonelet e të merit, bashkautor me Ibrahim Osmanin, Prishtinim 1992, Frahim Usliu bëhet fjallë, gjykimit e pengjive, 2002, Prizren, dhe sërbisht, Montira një procesi protiv Kosovski Albanaca. Mirë për tim. A lezova mirë? Pasë më cunë shtri mirë. Ja, lezova që shdo të me lezu në televizion, se une nuk vuj për ati kompleksit, ku dalin të me lezu
montirani procesi protiv kosovskih albanasa, dhe me, une e di anglishten edhe e di dhe sa franqishten, jo po sërbishten, vuin me fol. A disa një pëngoj ke muzikë sërbisht në përke rapi muzikantave në për Kosovë. Ku kënulli? Që kjo proces dhe mundurë e kundër shqiptarëve të Kosovës, Beograd 2007 e kibutua, edhe sjetut farja. Kjo është ajo, gjykimet e pengjeve është me titull tjetër, që kjo është. Që kjo është gjykimet e proces të kurdisura? Që kjo është. Këta e në Gjakovar tu. A do më ma falë edhe këtë liber? Grupe Gjakovar tu. Gjakovar të jenë të mitë tutë, së kërë që jenë prezident, përzajon tutë të mitë, të të varë, të gostivare, ka që tonë të dhe të atë në. Me dashamirësi. Besim Dina, me dashamirësi nga pare Musliu. Ti më vete paras, një pi i këti, cilë tjenë mësafirët batë mirë të oksigenit, apo që 634, 105 që pasë bëtë vjetë. Kosovës, emisionit tonë, edhe mu personalisht në duen mësafirë që flasit, që stutën, që shiten, që si në shiten. A kuptove, ty për të thëmë personalisht, kjo ishtë një pi farisë, se në vetit a cili mësafirë o konë maj miri. I thash përbes, nuk e di, thash varë, thash dinë, mësafirë më kam që te për mu publiko tjo, po në kam qef, që qështu, njeri që dinë, që të kënjaqë. Patëm prapë, mësnalim, mës të upi mumin, kuku, se së pë Sëmizat qita. Jo me këta prelerë, du na më shku qëtë jemi lënë fletën këtu për mi po. A i kia? Mo me si pi hup, duk shomër pas hyza për s'pi gjuj. Që mërë fari, da, nga kemi, se me s'pi t'i lezu, vepra. Zyber Kryuziu, baca azbetar i paepur i opojës. Doja i më shky. Bash doja. Bash më tërë shumë i ngusht i... Ti? Blazëm e kërbada. Bardhu shqipë? Njeri pa shkollë, po njeri me dinitos, si sinqertë, patriotë. Pa shkollë e kemi qëta shqeveritë, po... Se shakarë të këta... Këtër me fakultetën bashkë, me fakultetën dhe kanë dijet lartë. Këtë qeveritarët. Fakultetën, po të qëtu me kry? Kanë kryet jashtë. A kiko dhe i të honen? Fjell t'i bidi diploma, një për ty një për mu, se ma t'i s'ku marë diplomë. Kështë për ti se pideshe që t' Ditari një shqiptari në Beograd, janar që shonë 99, përjetimet uja gjatë luftës, që i bje gjatë bombardimeve ke qenë aty. Që kjo e ka titlu në votimit dytë. Maria të kanë ngucë gjatë luftës. Një shqiptarit, i gazetarit. Ku të lezësh më lemro? Ati unë shqiptarit, tu e gazetarit e kom dërruës mërë votim i plësuri dyti. Dhe kom bo i gazetarit shqiptarit. Pa. Shturja njësë Kosovës, shikimi nga dyon, bashkautor me Dragan Bajnac. Shqip sërbisht anglisht, Beograd 2005. Masakra Suharekës, Shqip në prizen e sërbisht në Beograd 2010. Bekim Femio, Odiseu i Kosovës, prizen 2015, botimi 2 i botuar, i plëtsuar 2021. Me quen Bekim Femio, Libërth, kjo. Biografi e shkurt e ilustrimet të aktorit Bekim Femio, Albas Tiran 2022. Ditari, gazetari, shqiptari në Beograd, pra, kja, që e ka rititolu dhe proceset të kurdisër kundër shqiptarët Kosovës 2001-2003, pra, ribotim. Pra, tu është... Kja punë kolosale, mërë burë. Këtu është nesër jo të honën, shkonë shtypshroj libri tjetër në dy vëllime, intervisat e mija me tjerët dhe tjerët me mua, i kom një 42 intervista me tjerë, 41. Dhe 26 intervista të mijat, dhe në kryesisht medjave sërbe, të Bosnjës, të Malitëzi, të Slovenisë, dhe të Kosovës. Jon nga televizionet, ku kom qenë vetëm, jon nja 7-8 intervista televizionet, dhe libri është pa qosë, tonës e të martë në shkonë shtypë, diku ka e 15 vjetëtori dherë për shtypë. Fare, përdu pak një pyqe kështu, Allah Shqiptarë që sa ke qenë Beograd, a kanë provu me të rekrutu këta me të bo bashkëpunëtorit vetin? Po. Edhe? Po, nuk patën ashtë pare sa kërkova unë. Po, vishë... Ka qenë viti... Shpijunat që punojnë me pare, si janë bashkë shpijunat, se vjetë qetëri i e bate për e blenë për veti, ata me bindje në të rezikshëm. Po, mi dhe unë po të rëgoj të ashtë... Sa i lype? Ka qenë viti 83, kur
ka qenë një angazhuar një bashkëpunëtor, një inspektor i shërbimit sekret sërb nga Opoja vendasi im. Okay. Unë e disha për atë. Se ku pas njohë për e disha kush është. Dhe më thirrën telefon, kërkoj takim. Këtu? Jo, e në Beograd. Erdhe në Beograd. Vitit 83. Pio Poes e vatja? Po ka qene, Pio Poes ka qene tjenë pun, ka qene. Shqiptar. Shqiptar. Dhe... Tha, a ka mu si mu taku, tash, po ku të dush? Tha, a për do të thash, në kapa të une? Tha, jo të ti në banes. Tha, shkryja adresën. E di. Tha, e di. Për mund kë ishte mjaftushme. Që me te tash me bon hejgare. Se e pash sa unë sahati. Dhe atë pakën ka mu me thonë, po ma jep. Dhe ku akon budalajt, ku tuk shtë ka thonë e di. Nese, erë me me nësaktu, me në banes aty, ma të reguja të farë letrën, ullë, unë aty, atëherë kisha, më dhomë, posterin e Enver Hoxhës, Shoku Tito, kisha livrat ndryshme, kisha në tavolinë, më që punësha Radio Jugoslavia, atëherë kisha zërën e popullit, bashkimin, ditën, që i lezëshim ato. Po, po, i me shumë redaksi, i lezëshim të shpia. Dhe kishëm Skënderbeg. E ota shtash, apo dhe me lezu gazetë, apo dhe në pjesë Skënderbeg, apo qka po të tonë. Unë dalë, a dhe filloj tash, metodat e tyre, kemi besime, ti e kështu, ti e kënë tash, ishte pyjtja me kështë shënovë është mas pari. Tash, unë e valë me gradë, me femre është shënovë. Ta, pa ja, e tha, e më të regatë tash. Tash, po të tonë dhe po, tash, me mashru, nuk shënovë, po radë. Ska gjopi të në, po? Edhe, pra pra në kurtë, ta po, e dim, në të. Tash po, ha? Me datën 15 janore, viti 77, ke qenë qëtu, qëtu, qëtu. Me këte, o, tash po, ta kësha ditë, ishna që maj njërë barave, po, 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 është puna e me kushtun. Tash se mune tharë të të me thonë, cijes, s'po përmej mo për ju, po përmej për ty. Unë dalë atyre, tash, shumë është, shumë, cira shumë, tash shumë, s'ke i pane paku, shumë tash, unë jam i shtrenë shumë. Erë të dhe njëre tjetër, prapi udëve, sa? E njëti, tha, ta që ka përdojnë, i pipa një dy viski, tash, Po të thonë se po mje pëti më informata. Ta shë imironë që më këtë më ti, ta shë i kom transmitu të diku tjetër. Ta shë dhe kom atë shefin tonë, ta shë me të reguë se ti nuk je kompetent për këtë punë. Ti nuk e din këtë punë. Kalu edhe një kohë, një 5-6 mujë pram të tiri, edhe pëse janë ndalua në tiri, po i kesh punë një shqiptar tjetër të Medvegjës. Një djallë ashtë të bukur, i pashëm, inteligent, e pashëm është i ngrinitur, Ullë aty, fillu më biseduhe, a i djali për 10 minuta o që shkoj. O parë i thamë, parë, ta, kur s'keme në pamu. Edha i u të bësa, po? Po dhe po, pra, kjo ka qenë. E vetëmja tentativa? E vetëmja. E vetëmja. S'ka në ngucë, mo? Ja. S'ka në zlu nëj sankcionin, nëj friksim që s'parnu dhe? Më kam përcjellë, më kam përcjellë, s'ka pas qëka me më përcjellë, se më kam qenë shumë transparent. Transparent gazetar e sapi? Jo, vetëm gazetar, po transparent kam qenë kuptimin e qa komendue. Po të përmendoj gazetar dhe me që e unë e për foli? Gjatë mërë qa komendu, po komendu se qka dhe thomë të ke funë të më të rëmë. Dhe kam qenë shumë kritik pas taj, si të më vitë në aljeta, po mas vitë në aljeta. Mirë po, për atë kritikën, ka pas një që si më pajtue, mirë po më kanë thonë se ti inkurajim ose përkrahim për qëndrimët tua, të hapurat dhe guzimin që pithu këto, në të ne. Kjo ka qenë. Në shqiptar tjetër për shemën që ka pranu më rëkrytu, a e një pana thonë e mjë? Nuk e një, si më barë më të punë. Si kanë lorën hatë ata dhe të ka pa kalpasje? Nuk e më rëdëpsi atje që rëkulloni një informatë, Pinjeni thosë se parimës liu këtu ka qenë me detyr të sigurimit Shqipëris, i oficiri lartë sigurimit Shqipëris, që këtu ka qenë me detyr, si gjëra mërë, në të njësë mërë me si gjëra. Sigurimit Shqipëris duke të ka kontaktu kërë në po? Sikur që thënë këtu parimës liu
ka punu për Udbën atje. A pa thonë këtu për Udbën? Po, për shqiptar, që ka së të në tjetër, më të Udbën. Jënë këto etiketat ma fyse që i thënë Udbash, pro-Jugoslav, komunist, këto gjëra i përdorin. Tu ka sa dushme, të bitë Udbashave halale. Unë nuk e di kush është. Nuk e di. E di në ata që kam punu, e? O pra... Kush për ke ka punu, ata e di me kënjem. Më kërë më kam pyta ke punu, këmë thonë, po, mërë që shio, CIA-n, KGB-n, edhe për KGB-n. E kush të ka pyta ty atë punu? Më kam pyta njështë, të më tëre. Njështë dhe ta po? Ka pyta njështë, punu edhe për Mosadin. Edhe për Mosadin. Edhe për Mosadin, 4 vejan a pa mund është përpunua? E, po mërë. Këtë punën për 1.600, s'ke dovoj për Mosadin, s'u shokje. Ja, ka, Mosadin e ka të teknologjin e vetë. Pra ku mërë për në gjithë. 4 roga, a mos jetu marë roga, pitole? E? Sjetu marë roga. Gjathmonë marë shrokë. Njerë prostitut, gjathmonë prostitut. Thuhët, a? Dhe është zanati dytë për i vjetër në botë. Po thusha? Nuk e di. Nuk ka spionash, mu. Po jo, ka njës që mjellin ide, mjellin, hajde ta shpërndajmë në Kosovë u rejtjen ndaj Shqipnis Jugut. Hajde ta shpërndajmë në Kosovë u rejtjen ndaj Gjilanit, me marifete, besena. I ki analistët. Nuk ke nevoj. Jo, jo, s'pë du në mi shpërnda, po ka kësi tentativa në për Kosovë. Jo, nuk ka. Hajde ta shtim Kosovë fjallën tolerancë, fetare. I ke media t'i ke, i ke portare t'i ke, rje sociali i ke, i mshosh, kryojsh. Paramenu dhe kanë pagu të 40-40 euro një lajme në portal me shkru. Kush? Në lefdo Rusine, Kinine, Serbine. Në për Kosovë. I din shteti këto. Unë kom qenë shtrejnë, bre? Unë kom qenë shtrejnë. Jo, jo, këtu për përthamin e për Kosovë? Po unë, edhe për medjat e Kosovët kom qenë shtrejnë. Mirë ju ke bo. Jo, mirë kom bo, në kom qëmimin teme. Qëmimin tam, në dash me tardo se ti pa pare. Ja kishim imin tam, po. Shka për dhe me Se këtë jalisë, mështë që shta njëherë, shpim pa përën gjithmonë prostituta, që shka e a fjallë? Njëherë, thë prostituta, gjithmonë prostituta. Njëherë shpion, gjithmonë shpion. Ose njëherë, hajnë gjithmonë hajnë. A kishe pas shef me qenë gazetarë për shamëll i Albinit, që për cilë dhe për darin i Albinit, dëvjosës, Donika Gërvallës, apo edhe njën gjomla? Cili pik ty në doket ma atraktiv që bën skandale ma shumë Ty si gazetarë. Nuk jo marë kur me skandale si gazetarët, nuk me erë me skandale. Jo, problem. Jo, mas i ta që shtetit, du të mi kritiku gazetarët. Cili piktyre tre emrave do këtë ma atraktiv që pëthonë me qëta du më punu? Adë Albini, Vjosta, Donika. Unë gjithmonë e kom pas parasyru dhe e kom parasyru gjithmonë i kritikoj dukurit dhe fenomenet. Pra ndaj? Për me thë dukurit, amë të ne. Po, cili piktyre tre? Po, individi, sot mund me gabu edhe, amë të ne, gabun, mirë po. A individ, qoftë ministri, kryministri, apë dikur qëtjeti, ka ekipin e vetë. Unë nuk kom nevoj me këshilua, më tërë. Jo me këshilu, po. Si shpe këshilojnë shumë kush në përme dhja këshilojnë shdo ditë Arbinë shka me bënë, që para asociacione me pranue, qka mëse pranue, cilat jonë vijat e kuqe, pse e tha kështun, pse e tha ashtun, pse e përkështun, më tërë. Edhe nja se jathom Arbinë, jathom zyre, shku jathom zyre. Po, pra, unë janë këshiltar. I thom Arbinë shkruje që to brejtet e mija, kjo, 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 kjo. 7500 euro i me rrëgë me po me shku, po t'i s'pëdër. Ja, ja, kur. Cili pishtu në treve, Fahri, do këtë ma atraktiv për më përcjel t'i si gazetar. Albin, Vjos, Donik, Gjomna Mardhej, Minister, edhe kjo interesant. Liburnë. Cili ja fut ma palidhje se qetëri? Se di, si kom përcjel. Oke, stak për përshqish. O mërzit e përshqish, a bunë, e? Të mirë shumë. A kalu mirë, sënë të? Una? Po, na, une ti. Më barët, si kanë me blesu shikusit. Se përse shikusit, na bojmë bisedin sinqert. Ja, ja, na bojmë bisedin natyrshëm dhe sinqert. Shikusit, e di sigur që ka blesu bine sinqerti. Zoti Dina, une gjithmonë kam punu për shikusin dhe për lezusin. A, ja, ashtu është bja po qefin shikusin. Asër për e dika, për arsysi e ti e për shikusin tu, nuk e për mu. Po te? Edhe unë jam për shikusin, jo për ty. Po sinceritetin. Urno? Sinceritetin biseda. Për e vlerësion e ato. Po për që ato po dhamë, ata ashojnë që biseda ishte. Po të rëgoj ty, shumë kush edhe kritikon, mirë po. Ani shka? Unë e sot janë shumë i lumtur që milionë shqiptare kanë dëgjue zërin tim, e kanë po pamjen time, i kanë dëgjue shrimet e mija dhe ata, unë i kom edhe kritik për në mirë dhe i kom adhuru të matë. Për të në të karjerë, unë ati lezova fari komplet qita, kom për fari muslimë. Pasasht, uff. Por ase lezova vish për i qituitet të posh, vish librat. Sa BBC-ja, sa Radio Evropa Lirë. Kom përnu për në gjithë, kom përnu, shumë kom përnu. Radio Evropa Lirë, kom përnu në Prag, a për i Belgradit? Jo, Evropa Lirë, jo. Se kom kërkru në Radio Evropa Lirë? Jo, BBC. BBC, po. Zërët Amerikës, në falë, në më sorry.
se po përzi, se edhe Radio Evropa Lirë është radio e Kongresit Amerikan me bazë në Prag. Kanë dy dallime, ato financon qeveria, ato financon Kongresi. Kjo e ndalimet. Radio Evropa Lirë. Është edhe një, një stacion tjetër, vetëm quhet Radio e Lirë. Pa Evropa Lirë. Radio, pa kur nuk e ka serinë në Washington. A ke qenë në Amerikë në herë, Fare? Po. Njëherë. Në Amerikë, në Kanadë. Jo, me punë, viziton? Jo, vizit. Kom qenë misafir i zyrët Amerikës, vitin 95. Kom qenë në Kanadë e mjekimi, kom qenë një një audit në Toronto. Kom qenë në Washington, New York. Në pibojmë qëto gjithmonë për misafirin i të gjitha kohrave, a do mi plëcu vetë, a unë me të vetë, e unë mi shkru. Jo, më vesës, po më shkru. Së përsha? Ja. Ku? Këto api shkru me kompjutera, do shkrim mas pari. Këto a? Pse jo do shkrim mas pari? Ja, së po më shkru, e kom, më ka hum. Dhe që ka me lezetin do shkrimi. Pa, di pëse, për asis unë e kom shkru shumë, kom ma shënime. Kur ma shënime, atëre... Lo dhe dora. Jo lo dhe dora, e hum, e hum. E hum bukur shkrimin, kaligrafin. A ti plëcojmë që të praj të gjitha kohrave si pas fari Mosliut. Kush? I të gjitha kohrave, shqiptari me i madhi të gjitha kohrave si pas fari Mosliut. Shqiptari me i madhi me trup, me pesh, me dije, me armë, me qka? Me trup, s'kem nevoj me të vetë ty se e dijim na. E shoj, për shemë, Aziz Salihi me i madhi. Po, si pas... Shqiptari, ma shqiptari... Tash tek ne është në qëtë mone e konzru Skënderbeu. Po. Ma i madhin kuptimin e pushtetarit, kuptimin luftetarit, kuptimin tjetër. Shqiptari ma. Edhe pse, tash fjallin është për një periud 600 vjeqare, dhe figurat e tila shëndronë mit një farmë livro. Tash është... Ose legend. Tash... Ok, Skënderbeu në përmene, po një tjetër tash se Skënderbeu për dijet. Se kush është si pas fari Mosliut? Figura tjetër ma madhë shqiptarë në Bekim Femiu. Bekim Femiu. Si figurë, se ma vone kam aktori ma i madhë shqiptarë, që i bje prapë Bekim Femiu. Po mirë, jo vetëm kuptim, për asinë se tu për plasë Bekim Femiu si personalitet, si njeri, si intelektual. Si patriot, mundi me t'i prezentu 4-5 raste që dëshmojnë për atë që ka bon Bekim Femiu. Onështë i vetëmi që ka thonë kudo, që ka shku, atje ku shkel koma ime, atje o Shqipëri. Fjali e Bekim Femiu të është. Tjetra, Bekim Femiu është i vetëmi shqiptar që nuk ka pranu, i vetëmi aktor, që nuk ka pranu të ndrohet asë një shkronjë e emrit ti. Shkaku i shqiptimit. Dhe ka thonë se ju, nëse doni me gjetë njës t'il, keni sa të doni. Që e ndrojnë dhe seksin. Po, emri im thotë që më ka thonë baba ka një karakter tjetër dhe komtar. Ka një domethënë komtar dhe ato me azronë se se pranojnë. Onështë tjetëra, Bekim Femiu në vitin 70 në marsë paracitet me veshe komptare në Hotel Plaza dhe Pierre në New York në premierën e filmit Avanturier me veshe komptare të silizume së dhja këtë pa fotografin. Bekim Femiu e ka thonën e vetë thosë se kërë këmarë me studiu në Beurat këmë dashë me të rëgue njërzën Cërbi dhe botës se edhe në shqiptarët me ndryshu mendimet e njëse se ne shqiptarët kemi cilësi, kemi afsi dhe mujmë me bojmë vepra të mëdhaja. Ta e në familje e nërshme mërë Bekim Femiut komplet. E nërshme, që ka të mojë kjo e nërshme më përre? E nërshme e që i ka ndhonë Kosovës nga arkitekte plotë, nga kemi agonë Femiut që të të sportit. Së punë e nërshme, e duka tjetër është ajo. Ndërshmeri. E aftë, afsi, profesionale. Plus, plus, më nësi është me këqenë ndërshme një, plus i ka ndhonë Kosovës. Ka dhe edhe veti tjera që... Sigurisht, politikani shqiptari gjitha kohrave si pas së zëtëri Fari Mosliut. Politikani shqiptari gjitha kohrave. Ma i miri, ma i madhi. Kush? Ma i madhi shqiptari, politikani, si mas te. Po gjitha kohrave problem se ti ordash me përcaktu një periud. Nëse ne e thëmi se jemi popull ma i vjetër në Balkona, atëre kush kanë qenë? A du të me shku prej Bardhylit, prej Agronit, prej Teutës. Po, a kemi shumë dhana për politikat të tyre? Unë nuk e di si jam historion. Unë e kom lezu di shka, po nuk jam historion. Shka dim na? Specifis periud. Oke, qepi barim periudhen luftës
parë botënore, desët. 1878, desët. Pelizës Prizreni. Pelizës Prizreni. Ok. Qëtë për jullë? Hajde, pe marë atërë Pelizës Prizreni të... Ka, janë disa probleme. Si politikon, por jo i sukseshëm dhe në fund. Hasan Prishtina. Hasan Prishtina? Njëri me taban, me kvalifikime, me qëndrime, me vizion, por figur fatkeq. Ska mujtë mi qute në fund. Si shumë shqiptar tjerë që kanë aftësit të tila, e kanë atë patë. Sportisti shqiptari gjitha kohrave? Sportisti shqiptari gjitha kohrave, në boks, ta është në dilemje me mes Aziz Salihut dhe Gjevat Përkazit. Në futbol. Unë e di që këtu një stonë se Fadil Bokri, po Fadil Bokri ka një mëri tjetër. Një mëri tjetër ka në aspektin sportiv dhe politik, pse futi Kosovën në UEFA. Për ndryshe, unë mëndoj se si sportist, onë Gjevat Përkazi. Gjevat Përkazi. Gjevat i patlujt edhe në Turqi ka fume, a? Gjevat Përkazi. Ka 12 vjet ka qenë në Turqi, bile në Stambol një rrugë ka emrin e tij. Po, a? Po. Që ka qenë yll atje dhe ka pas ofertë të jetë selektor, ose përzgjedhës i reprezentacionit Turqis, por nuk ka pranuar. Këngëtari shqiptar, mashkull, i gjitha kohrave. U përndë së shkenstarit. Nuk e kom idejen. Nuk e kom idejen. Se, po ndëgjoj tash, janë dhe disa emre që kyshre i ashtë atje. O, kanë shumë sukses jashtë. Nuk i kom për cilë fort, kom drejta dhe kom problem. Elojmë si dilemë. E kom probleme definuar shkenstarën. Këngëtarja shqiptare, përmen? Unë këtu e kom Marie Krajen për veti. Në del kush dënë masaj bëllë. Shkenstare. Këngëtare. A këngëtare? Po. E më falës, së në gjove. Me gjitha të një është në gjibin pakarusha. Në gjibin e pakarusha. Lokalist. Okej. Se jo e jonë, shoqe e kem të mirë, fërë të këmë pas. Neji. Po atë e fajtë që kujtove që është këndstore, se tash Marie Kraja, Marie Kyri, ka... Po Maria Kyri, me ndonë Maria Kyri. Tash e kuptove pëse tha. Pse tuk ato kështë këmë thonë shkëndstore, një gjmije pagarusha. Kënga Shqipe, ma bukër. Kënga, pavarësisht ku shëknën. Një moni pak babes, agjës, hajde. Jo, minimu, propozime. Jo, se përket muzikës kemi shqie ndryshme. Këta ndëgjën kongë populore, ndëgjën klasike. Këtu kemi një dyre. A pishem që shta por asë në 800 akon ma të zhvillun, sot ma përpo, ti pëngon klasike, vasi që ka tuja mëngu këngë astronomike, i ka këtë në popullore, të asë pa e sopi. Po këta, këto për kalujnë fazin që këmë kalujnë ma herët. Farë o thëndimja. Unë kom dëgjuhe me qëteli, konflikturike. Ti pishim qëtelisën klasike në violin. Ma bërë, farë e nuk shkanë bërë, plus pjo pojës. Ma dje, bire klasik, mëndaj gjazin e preferuar e te për shumë. Aktori shqiptari i gjitha kohrave? Po tash, mërë, tash... Ka dy sendet të shqo. Jënë dy aktor shqiptarë, njënjë është i teatrit, i pazaven sushëm, Aleksandr Mojsiu, i pazaven sushëm gjitha kohrave, dhe i filmit është Bekim Femiu. Pa, që pështruj Bekimin dhe A. Mojsiu. Do më thonë, i vetëmi ku Bekim Femiu, shqiptari ma i madhë, Bekim Femiu, aktori ma i madhë, edhe artisti shqiptarëve, sigur i Bekim Femiu, së plot artë të konë, si mas? Po mirë, që ka di shka djetu, Bekimi ka qenë artist. Që ta dhe po thomë, nuk ofish aktore, artist. Po, kuptim plot fjallë ka qenë artist. Po, nëse shkojmë artist dhe aktor, atëre bëjmë një dalim të ashtu. Artist, artist shkëm Bekimi, artist. E aktor? Kurse aktor,
aktor, Abdurrahman Shale. Abdurrahman Shale. Po. Okej. Okay. Edhe fundit filmi shqiptar. Cili film? Nëse thon bie fjala nëntori i dytë në zhvendin spahi u kam ju dhënë. Po se tha e bash inserte që tha ajo ja ka për shtat tha, Ender Hoxha ka për shtat ato ta kohës komunizmi. Filmi shqiptar nuk i kompërcia forta të kohës fundit në Kosovë, se kompërcia prokon, se kompërcia... Një jën për dhe oktos, ose të Shqipëris filma, filmi shqiptar dhe Shqipëni në përshqip? Po, në Shqipëri është Timo Flok që i rëmë atë Kali të shkërë. Dekja Kalit. Që shë përshkëm këtë në atë sonsëve? Si gazetar, shka thu? Knaqësi që isha me ju, me ekipin tonë dhe me pranin e më të dashurit mi. Të cilët kanë me më kritiku sa të daltash. Për shka? Për shka ta mërmenë? Belbzimet, për gabimet. Babak ju ka belbzu veshë, këtoj nëse te jasë njëhes ki belbzu. Babak ju veshë, po të ka dojnë, 2-3 herë. Ashtë të thotë belbzimet, po... Kanë drejtë se une kritikët e tyre i pranoj, gjatë më shërbin për korrigjim, edhe pse ndorësa spajtoj momentin e parë mirë, po... Farim, la përshtypja shumë sjellet e tyre treve, një familjen, dy motra dhe djali Hoxhës, edhe para emisionit thash i lutëm me zbisedoni me zvetje, thash se nga të rekë dhe mendje në një, bravo. Cilë, të disiplinuasë. I kom rep mi. Ali bo kjo kom përmen atë vlavile vetë. Po, vlavile. Si do më vlavile. Kjo të ka kop, kre? Meni, ja. Sa minze. Nëse jam patë, a mundëm më pyqë? Po, veç mikrofon, a nëse kemi... Ju në po vyrë mikrofon, ju në... Po, na patëni, që të pëtëni shikusi. Ali më pëndë gjojtë. Që parafrona. Që tha ju kom rej klysh. I kom rej klysh. Prese ka fejvu, prese ka fejvu si gazetar me punu, për shumë kur ka hinë dhe unë, kemi dojnë koridor. Pse? Kur ka raportu? Tu piskat. Në në koridor, jo, tu piskat, a tu ledzumë... Po, dhe për mes mund dëzhu, për kuptaj. Në koridor, e një ujtë, kemi prit, desa ka kry raportin, pra ndaj sot të rritura. Zoja. Të rritura. Fare, edhe një pyqe të shtirë, në ashtë asje i përgatitel. Që që i ka në emnat? Po, e? Po. A po do të gjitha me të në emnat? Për me të relaxu, pse jo? I kan... Për me i përshëndet. Emnat e kom pas, ndoshta atë... Pik top, ta? Jo. Modele kom pas familjen e Bekimit. Vërtet jo familjen e Bekimit, po të babës Bekimit. Ata është familja vetëm në Kosovë që i kan emrat shqiptar qysh nga viti 28. Kur kalin të Besa, kalin Shpresa, kalin të Bashkimi, kalin të Fatmiri, kalin të Arsimi, kalin të Bekimi, kalin të Afrodita, edhe kalin të... Si pa të mene tjetër? Nese, të më tonë... Në atë ko që si emra? Në atë ko. Do të tërë vitin 42 lindë Afrodita, do këtë e fundë është. Luljeta dhe Afrodita, po. Bajzat e mija e para kemi Lindita, edhe pse ka lindë me një maj, do të ishte mirë me qenë Majlinda. Oke, një Majlinda. Majlinda. Po jo kjo Majlinda. Bajzat dytë është Valbona, hatri i Lumit Valbona. Lumit Valbona. Edhe pse, ja ka qenë ati me po atë bandin e jo. Ndo këtë kërë e leti s'ka sukon lumi Valbona, vo në dalë. Unë atërë kom dëgju kom për Valbona, për kom dëgju atërë Radio Kuksin, kom dëgju e... Që fa lumi buka e konë? E treta... Ko? E treta ka imërën Arbëria. Shumë bukër. Por të bo një gajmi shkrimi atje Albëria e kanë bo. Ka plotë që e kanë shkrimi të boar. Edhe? Edhe e katërta është Arta. Arta. Arta është, jo pëse është Arta, Artë, po është emri i... Principatës atja. Arta, edhe qytetë i Arta. Po, në Greqi. Dhe me thonë... Në Greqi, sot. Emën geografik. Emën Ioni. Edhe jo ka emën geografik. Edhe bajza tretë emën geografik. Bajza e pare ka në emën... Lindita, diqka... Shumë e bukë, me lindje dhe me ditë. Pikrim se ka qenë e para, lindje dita. A, unë e kam qëto, djallere motrës, dhe me thonë një ka... 19 vjeqe, e më një Murat. Mirë, mirë. Niste.
Kresh, kush ka i Murati? Sultan Murati. Ziadin, thërë më për Murati që atë. Gjemil. Djalë njëri? Gjemil. U ka ma mirë më... Do këtë qysh si me kap në e salë Gjemil, si në i buran, që shka madhe. Po vetëm ka dhe ekstreme tjera. Po bojmë hajgara. Ekstreme tjera ka jo ndo... Ri për të rirë jetë gjyshërve... Po bojmë hajgara. Mirë. Ka, se cili pa kupi. Janë përsëritë të emrat e familjeve, përsëritë të më unë shote të... Pandaj thash. Të gjeologjia e familjes time, shosë janë përsërit. Gjenata, pa dy gjenata janë përsërit emre. Po, s'ka të keqë atë bashkë bukur. Me mbaj një falë lidhje. Po, pse jo? Po, që të shtanë që ngusëm na, për shemëll. Apo më prajë më nërë mu, kur ku pas 10 vjeqë e blitë besim, si gja 10 vjeqë u doshë, ta shë o kam flenë, bukur mirë. Po, për pas kohës informatave, bisedës sinqerë që në dha dhe qëto libra me gjeluzi, me i lezu, jo vish me i rujtë, në shpimi majtë në këto, po? Po, më janë keqë që ja ku nëndi se njëzve, ja ku në faqë që si lezojnë. Dhe më kohët keqë mëne. Unë e di që ti lezojsh... Që tu keqë i hendike punë se shumë dvogla, që tu. Shkroni ta? Ku kusham kishe boti mu këtu? Ja, ja, ta omë, ja, ta omë. Qështë, bre? Ti shakoni Gjakovi gazetarëve përvoj shumë të gjatë. Shqiptari joni foli pa utut që si njështë nga duhën Kosovës. Këta që, po, këta tjerë, që di mu për shtatë, e me u bo servis, se këva në u bo kretë servis, servil, servis, vishë shërbime, kryim, ata nuk vynë gjo, nëse sot nuk trathojnë ty, e kam një trathu një shok qeter, dhe të vjerë e një ty, shtu që lërgë servileve, lërgë butakve, edhe lërgë zvaranikve. Rëdi me njerëz. Ka të mujtë ditë s'komnajt me njerëz, vish me shokë. Ash i shojta shokët, i shojta shokët. Shokët i kom dukat. Pja 4-5 në për spitali, i kom qubët, sa t'i gjo shokë bo këtë verë. Rëdi të falendroj shumë. Mërësi. Në më të qita dhe i kafa atje? Në gjithë dëshirë. Në që ke panërarën e matë, pëse jo? O mërë, pa, sa do është, sa? Pa, mjëtë, mjëtë, para si Gjaishi. Pa, ja, Allah, si kë, pësi prakazi. Gjemil. Gjemil a hecim, bablëk. Shikus të ndëruar, këthejemi pas pak, me Arbenin, në kuiz, yes! Pari, Halim, dhejtë.